Ice Power. Nëse keni dhimbje të muskujve, nyjeve apo lëndime sportive, Ice Power Gel i ftohtë është këtu për t'i larguar ato. Produkt finlandez që ndikon në shqetësimin e shpejt dhe efikas të dhimbjeve të muskujve. Ice Power ul temperaturën e lëkurës në mënyrë të kontrolluar, ndikon në nervat senzorik të dhimbjes dhe rrit qarkullimin e gjakut, duke nxitur rigjenerimin e muskujve. Efikasitet i dëshmuar për mbi 20 vjet. Krem unik për një terapi fizikale edhe më efektive. E gjeni në çdo parnatore. Ice Power. Ko për sportin në radio televizionin Duga Gjini të dashur shikuesi çdo të diel tjetër dhe sonte nga ora 22 do të jemi me emisionin Dueli Sportiv. Mi mbrëma me që dhe nga unë, skuadra e Balkanit tashmë është zgjedhur pra kampione e Kosovës në futbol edhe në edicionin e dytë pra të gara. Val, po ja ora në fillim prova. Val, fitores pra, pa tjetër val, fitores ndaj Ferizaj dhe dështimit të dritës pra ndaj Malisheves. Po ashtu, Gjilani... Po bëshirë. Kamera, ju lutem atletet e provës? Kamera, ju lutem. Prof, çka ne nënkuptojnë para prezentimit? Është rasi, unë përmendoj që... A, Malisheva balkoni afër, tash e kuptova. Pasha zotin prof e sa të njohën e ty kur gjë rasi nuk është. Prof e vazhdojna pastaj. E ndërkohë Gjilane ka siguruar Evropën, kurse Malisheva e prof e sprastic e pame dhe mahire këtu me Urime, qëndrime në Super League, prof Urime. Faleminderit shumë. Betet e pa qartë edhe skuadra fundit pra që do të bije nga Superliga dhe skuadra e cila, ekipi pra e cila do të asiguroj barajin. Këto dhe shumë qka tjetër do të diskutojmë sonte me me qëtan të përhershëm. Bilbil Sokoli, knasti që jemi ne, se e gjitha herë tjetër. Faleminderit. Afrim të Vërdani, knasti. Shëndetje. Dhe Ismet Munishi, knasti, Ismet. Faleminderit. Me ne sonte është edhe Dritan Latifi gazetar, mi mbrama Dritan. Mi mbrama. Qeqa Kërlani gazetar, mi mbrama. Dhe Artan Luzin nga skuadra e Duga Gjinit Klines, mirë mbrëmë Artan. Shumë faleminderit për ftesën, jam i nderuar që jam në këtë panel me një primadona të Kosovës, me një gazetar që është gjithmonë i ekuilibruar në vendimet e tij, me tre trajnerët më të mirë që ka Kosova, po vërtet se di që profesor Tavorlani është akoma me trofe më shumë se sa Ilir Laj që ka fituar trofeun e dytë. Kështu që shpresojmë që çdo gjë të shkojë mirë. Faleminderit shumë. Do të më njerësi të lirdoja, ko gja shumë me nëzonë tokin, po betet të shijet. Betet të shijet, gjithësësi, apo jo, Kedi? Pa tjetër, e shohim. Mirë, do të kemi edhe Polin në Facebook, të dashë shikues të gjithë si ju, që përna ndiqë në këto momente në televizionin Duga Gjini, uftoj që të hyni në faqën tonë e Facebook, të klikoni të këfaqa Dueli Sportiv dhe të bëni like, fillimi është ju lutem, kur hini aty, Kedi do të me bëha dhe like, apo... Pa tjetër, që po përveç komente me edhe like. Dritonia ka bëha like faqën tonë, ako ma dritan, të lutem, bëni like faqën, që që të lutem, na bën like faqën, se ta shohim. E shohim në fund pastaj. Cili është futbolisti me i mirë tek skuadra Balkanit këtë sezon? Albion Ramani, Nazmi Gripshi dhe Lumbard Delova. Bone lajka, Ismeta Butove. Po, prej Maher. Butove, po e shoh opcionin e tretë, Deloven, apo? Mirë, e shohim në fund, mos na po. Pra mund të klikoni të gjitha këto opcionet. Janë tre futbolistë që mendonit se cili është të mi mirë dhe në fund do të publikojmë edhe rezultatin e sondazhit. Dresë më falë, që po të ndërgjë. Po, po është një futbolistë që quhet meriton Koronica. Po. Edhe është një nga më të mirët që ka futbolli kosovar. Po, po tash. Do të meriton dhe ai të ishte në atë. 11 futbollist, Artan e kemi pak problem, kemi shkuar me 3. Kemi pasur vetëm 3 opsione kësaj radhe. Sistemi VAR ka vendosur kështu. Jo, s'o problem, se lista i nxënë 11 aty. Ja, 3 me 3 kena toki. Po i ton me profesorin që ai duhet të jetë në. Mirë, ndrojna sondazhin, Kadi. Po, patjetër. Ja, lusim që në sondazh me hi dhe Koronica se kjo. Patjetër. Edhe Edin Kuçi. Çe tash ja. Edin Kuçi. Këto i dha më thoshin. Jo, po mbesim Kadi ti shtuna këtu edhe. Po, zirim fond, atër e përshojmë. Mirë, atër e para se të kalojmë, pra të shojmë tabelën dhe rezultatin, fillimisht dhe doja ta falenderoja bashkëpunëtorin e emisionit ton Ice Power, që i ofron produktin fantastik për trajtimin e dhimbjeve të muskujve, nyjeve dhe lëndimeve tjera të shkaktuara nga aktivitetet sportive dhe jo vetëm. Pra, mos harroni Ice Power. Atër e shojmë edhe rezultatin dhe tabelën.
Balkani Ferizaj 2-0, Drita Malisheva 0-1, Dugagjini, Trepqa 89-3-1, Lapi Gjilani 2-2 dhe në fund Prishtina Drinica 4-1. Dersa tabela Superligës e Kosovës është Sivion, Balkani është e para me 72 pik, Drita është e dyta me 67 pik, Gjilani që ka siguruar Evropën është në pozitën e tretë me 53 pik, Dugagjini nga Klina ka 50 pik në pozitën e katërt, Prishtina është e pesta me 48 pik, teksa Malisheva Bilbil Sukulit e gjashta ka kaluar madje Tahir Batatin në renditje me 43 pik, aq sa ka dhe skuadra e Llapit. Ndërsa aty ku bëhet lufta më interesante është ndërmjet Ferizaj dhe Trepqës 89, cila do të mbet në barazh javën tjetër dhe cila do të largohet nga elita futbolit kosovar, do të mësojmë vetëm javën tjetër, ndërsa Drenisa është përshëndetur që javën e parë nga Superliga Kosovës në futbol. Mirë, atëherë në vazhdim e ndjekim edhe raportin e ndeshjes, pra ku skuadra e Ilirdajës arriti të shpallet kampion. Balkani është kampion i Kosovës në futbol edhe për edicionin 2022-2023. Në këtë formë ekipin nga Suhareka e ka mbrojtur titullin e fituar një vit më parë. Për Balkanin është titulli i dytë rresht dhe i dyti në histori të klubit. Suhareka si të mposhtën Ferizajin 2-0 në ndeshjen e xhiros së 35, e cila u zhvillua të shtunën në Suharek. Trofeu me i qmueshëm në futbolin kosovaru siguruar një gjiro pa përfunduar kampionati dhe atë fal dështimit të Dritës kundër Malishevës. Balkani ishte skuadër dominuese dhe krijoi shumë rast të shënimi. Në pjesën e parë mysafirët u mbrojtën mjaft mirë, duke mos psuar gol. Sulmet të Balkanit vazhduan edhe në pjesën e dytë, e ku realizuan edhe dy golet e fitores. Kapiteni Edvin Kuç shënoi me kokë për 1-0 në minutën e 65. Për 2-0 realizoi Meriton Korenica nga afërsia, pas topit të kthyer ku Gripshi qelloi traversën. Ferizaj duhet ta kërkoj barazhin në ndeshjen e fundit kundër Dugagjinit. Për befasinë e javës është përkujdesur Malisheva, e cila ka mposhtur Dritën e Gjilan 1-0. Golin e fitores, e cila ja siguroi qendrimin në Superligë ekipit të trajnerit Bylbyl Sokoli, e shënoi Ronald Sobovalle në minutën e 56. Gjatë gjithë ndeshjes, Drita ishte skuadër dominuese, ku krijoi disa raste të shënimi. Megjithatë nuk ja doli që të shënoi dhe kështu një javë para fundit të humbi garën për titull të kampionit. Drita ishte në vend të parë 4 gjiro para fundit të kampionatit, por disfata nga Ballkani, barazimi me Gjilanin dhe ky dështim ndaj Malisheves rezultuan në humbjen e titullit. Gjatë këtij sezoni, Drita ndroi 3 trajner. Mirë, kemi ndjekur raportin nga këto dy takime, por prof, nëse nuk gaboj, ka qenë rreth 2 muaj apo 3 muaj më parë, keni pasur një debat me Qeç në këtë studio, nëse nuk gaboj, apo jo? Ka qenë debat për Malisheven, apo jo? Kemi diskutuar. Mirë, por ta ndjekim deklaratën se për çfarë bëhet fjalë, deklarata që keni qenë ti edhe Qeça në debatin si për regjia, ju lutem. Prognozova që do të bje prej ligës Malisheva, po thash që prof as do të jetë deri në fund aty. Nuk do të jetë deri në fund. Jo, nuk do të jetë, dihet pse, mendoj që edhe niveli i profes është shumë më i lartë se sa do të thotë projektimi i skuadrës, sepse nuk mundesh ti me finalizuar një skuadër që nuk e ke projektuar ti vetë prej fillimit, edhe e përmenda futbollistin i cili me të vërtetë është ardhmëria e futbollit Kosovës bashkë me planën e Prishtinës. Qeça? Në fakt në Prishtinë. Po, Qeça, po nisim me ty për këtë deklaratë. Po, patjetër. Sepse keni pasur një debat me profën para 2 muaj gjysmë, tjem sakt. Veç që dosht me alon video dhe profa ku thot pajtona me Qeçën. Po, është, ka deklaruar edhe kështu profa, po është një sekuencë me gjata, ja, para okay. Të arsye, po. Gjithsesi, unë jam person që e them atë që e mendoj, duke u bazu në situata saktume. Futbolli e dim që është profesion i sakrificës. Me një herë me Ferizajin, tash me Malisheven, profa na ka mësu dy gjëra, që në futbol nuk ka definicionin drejtës. Edhe dyta që duhet me luftu për gjana cilat kanë betë, për gjana që ka një kanik. Ne zakonisht obsesionohemi pas gjanave cilat nuk i kemi, edhe pra ato luftojmë, pra ndaj i hupim ato që i kemi. Kështu që me ato mundësi të cilat po ati profa,
duke u bazu prej futbolistëve të cilët nuk i kishte projektu vet, të cilët unë për vete, se është një, nuk është bazë, edhe tabela ose ma mirë ta quajmë kështu pozitat në tabel ose matematika nuk është analizë, po është një diçka ku edhe unë edhe profa, jemi bazu për shkak se ka marrë veç 3 pik larg me sadi unë larg barajit. Prof, ke qenë 3 pik. Edhe Ranjes, po. Na kemi qenë edhe gjatë kohës parandeshës me Ferizajt. Unë kur kam marrë këtu e kam pa shumë shqetësum profen, sepse me të vërtet e di që ka pas shumë pa gjumësi edhe e di që ka qenë një skuadër se unë nuk e thrasë këtë trajneri krizave. Njëherë ka ndodhë me Ferizajt, tash me Malishevin, kështu që unë pëdu bile mja uru profes mbetje në Super League dhe definitivisht është një prej rasteve që nuk ndodhë shpesh në drejtë. Ka ndodhë njerë me Ferizajin, tash ndodhë me Malisheven. Unë i gëzona çdo suksesi trajnerit Kosovës edhe ja kom sill një torte profes. Në dhe rata? Po, ja kom sill një torte e ku maru vetë, vetëm që mja oru kështu drejt për drejt edhe me festu një farë mënyre shumë shëndosh edhe në një pjesë e cila ndoshta kishte me qenë për të duar trukitor. Pasën feston të profesit duke dhe tjetë natë e gjatë. Kjo vërtet është... Qesha pas në gatuni e mbëtsirë fantastike për ty. E fasi... E mbëtsirë fantastike. Të gjithë në studio që... Zumë shëndur, Qesha. Unë për vete... Ta provojmë... Qesha, ka shëqerë së në profa, shumë nuk nga qefë në shëqerë, po... Me nutran e këmë bo. Qërë në profë se hargjin e këmë bo 100%. Do të aprovojmë të gjithë, unë... Mirë po e buna, për mja oru profes një arritje cila ka qenë këgja madhe. Pa dyshim, po. Edhe që nga ka qitë prej basit edhe mu dhe profen. Shka duhet me tonë, shkëtashtë e unë për mësme qenë shumë, shumë modest, neve me Artanin, profesorin, e diskutum se ndeshja me Dugagjini nga ka largu prej ambicive edhe për Evropë. Dhe ndeshe ka qenë vendimtare, sepse jam i sigur që kemi qenë shumë afer. Asnjarë nuk e kemi përmend, por rjeda ka qenë nësisoj. Na kemi qenë parandeshës me Ferizajn të ram prej ligës, kemi qenë pozitën e parafundit, dhe ajo ka qenë momenti vendimtar për neve. Ose largohemi, ose shpëtojmë, apo i ofrojmë i barajit. Si dhe që tjetë, është plësisht ka drejt Qeqa që kemi qenë shumë i brengosëm, edhe pse jo mundu mësme të regu Qeqa ka zbulu shumë. Edhe po që ditëm si e ka mujt me zbëllu që unë vërtet kom qenë shumë i brengosun. Jam në një klub që vërtet ka rend, ka disciplin, ka organizim të mirë. Ta shti une duhet me keqë përdor studion, sepse jam klub si analist i regullt me i përmend emrat kryetarën e klubit i cili vërtet angazhohet maksimalisht me udhësin që ka drejton Marina. Është drejtori, kafe gjolli, është shtabi teknik që i kom bashkëpunëtort, Etrur Sadikun, Erion Lutën, fizioterapeutin që i kom Aliun, që është vërtet me neve, është Binaku, Shtëpjaku që vazhdimisht ka shumë merita për këto arritjet. Të është i mbit gjitha, futbolistet jenë matë meritum para gjithë të në emreve për këto rezultatet mira. Unë po mendoj që kemi një mjedis që është imbështetur edhe nga strukturët komunale që na i mundsojnë kushtet, është në ndërtime si për objektive e tjerë, objekti, po së do të ndalim atje. Po mendoj... Bacimbib nuk diskutohet. E përshëndesim Bacimbib. E përshëndesim Bacimbib. Prof, edhe një pytje direkte. A ti me vazhdu me qenë trajnari Malisheves edhe në edicionin e gara? Thuje se gjithë kanë pytë unë. Ta është duhet me qenë një sinqertë. Pa stilin një bënë zapëllim pak atyune. Dhe shumë i mandekë. Jo, ne edhe, pa më këptar. Edhe ka drejt një bënë zapëllim, pa atyune jo bënë vesh mirë. Jo. Jo organizëm pak një qëtë jetër nivel, a më këptar, pa zhegë jo bënë pak. Pak zhegë jo bënë. Pak zhegë jo zapëllim, prof, a e ka jo bënë. Ata duhet me këmë bëgatëm. Ismet, e din që na trenerët e Kosovës jemi shumë ma modest se sa trenerë që vinë nga jashtë, këtu nuk i fus trenerët nga Shqipëria, sepse unë mendoj se edhe Kosova është Shqipëri, ju e dini ato, që ndërimi tim. A të thashtë avën e kalu me prof që këndën poshtë Akis Vavalisin?
Po, e ke përmend, e ke thonë, me gjithate... Po, fot e allo nga Shqipnia, pe profesor Luzit, po t'je ke qapa. Po, t'je allo ata nga... Jo, unë jam Kosovar. Unë bërra me nësësish, bërra 6 vjetë këtu. A e ke morë, prof, a? Akoma jo. Jam duke e bërë, po s'po një njëri me... Me shty praktikët. Të nana nuk shonë si Shqipni, të nana me merit shkanë. Dosh me prit. Ose duhet martohen, në kjo më ka ngellë gjë tjetër. Dhe të martohen asa, alo formi. Kjo është test publike për ofertë, për martesë, për profesorë. Profesor Luzi, alo fosje të kuqe i kohave, mirë është të fit. Dhe ndrejtësa e ka parashiku rezultatin për në me dritën. Unë vërtet kom shumë respekt për të gjithë trener, kolegë që vinë këtu me punu. Edhe nuk bëjmë dalime në asë njerë, nuk kemi bëjmë dalime. Të gjithë të në studio i kemi shteti, kemi përkra. Edhe nga jashtë, edhe nga mrenda, asë njerë nuk kemi pas, asë nuk kemi ndoni qëllim jo të mirë aty, ndoni ndërskomës që zakonisht shkonë në sport. Në më thanë që kemi qenë shumë korekt, ende mendoj që angazhimi i trajnerve në futbolin tonë varet kërësisht prej menagjerve të klubëve që udheqin, dhe ata janë ata që vendosin. Angazhimi i trajnerve në futbolin tonë varet prej njerëzve të padishëm. Të është i smetë është pak majrëndë kjo. Êshtë e rëndë, po ti priton me thonë, ti e thu për okolla profe 7 km e bjendë, unë e i thamë adin 2 metrë. Shkurt që si? Shkurt e i thamë shkurt. Ajo qëfar dëshrej me thonë është se ekipi jonë, zdu me folë për ekipet tjera edhe për trener tjerë, me shumë punë, me shumë angazhim, me shumë djesë edhe me plot merit, jemi aty ku jemi momentalishtë. A kemi mujtë ma shumë, me siguri kemi mujtë ma shumë. Me siguri, po e them që rezultatet tona edhe loja jonë, ishini si kemi arritë që të shënojmë, golë është një akcioni përpunumë mirë, pa dashtë nuk dëshërej me u lavdu, sepse lavdatat meritojnë futbolistët të cilët kanë dhënë maksimumin, nuk i kemi pas letë, ka pas shumë kërkesë për angazhime, shumë punë është bë, thash, ekipi që ka punu me analizat në ndeshjeve, me pregaditin e stërvitjeve, me pregaditin e stërvitjeve për kundështarë, sepse na vazhdimisht jemi pregadit për kundështarë. Dhe... Për pjesën e dytë emisionë. Rezultatet jona të një të stresi i mandështarë. Se po mdukesh kur ka arru që sështë ligjerota prova. Jo, dinton, unë nuk deshta... Emocionet e triumfit në Malishedën. Nuk deshta me u përgjegjët e qeqe unë... Para se gjithesh, u falimdroj qeqen për këtë tort që ka sjellë, është befasi, është surprizë e mirë për neve. Unë i ftoj gjithë në studio të aprobojnë këtë. E shysh me profë, se veç për më dukë. Besoj që për këtë tort që ka sjellë, janë të meritum futbolistët e Malishevës, që vërtet unë jam falimdrojës ndaj tyre. A pozita në tabel dhe tjetë përfundimtare pasit kërët kjo gjiro edhe dhe të shofim që dhe të shkojnë punë. Rëth angazhimit tima, dhe t'jem aty, dhe t'jem është heret me folë Kadrije, sepse ishte pytje drejt për drejt, edhe shumë gazetarë, që unë ju kom thënë që kjo sështë më rëndësi është Malisheva me mbet në kategorinë në njajt, a dhe t'jes aty, dhe t'jet kjo, as pak nuk ka rëndësi, sepse në klub ka njërës cilë të mendojnë për këtë, dhe kjo nuk më barët vetëm prej meje, më barët edhe prej udhësisë, dhe është shumë heret me folë për këtë matutje edhe i smeti ta ja bënë pak zapullin, nuk ka bënë për zapullin, situata shumë e mirë. Qimetet prof Armalishev kanë me konë matë organizum se Bayern Minheni. Duhet me falimderu gjithësish. Po ato kërkesa, dhe me thonë... Duhet me falimderu i smetin, sepse edhe një amë e kalume ka qenë shumë. Ato kërkesa që komi avqit prof atyne, jo kështu, dhe me thonë kërkesat vetat. Për rrët organizimit e rrët këtyne, për suitballit kam i orë zhegë pak atyne. Kanë me dollë më aeros, më këtuj prap, me dollë prap më aeros. Pasër me pas verën e gjatë për më duket. E, për tash, është sfida, se pa organizim të mirë, profa e dinë që... Shtëpjaku i klubit, më thështë para disa ditëve, interesantë, unë shumë letë e kam me ty edhe shumë jë frigu, sepse më kanë thonë që është shumë fështirë me punu me ty. Kjo s'ka qenë që shtu shumë letë e ka pas, edhe Binaku, su që e përshëndes Binakun, që sigurisht në përcjedhë. Dritan, ke prit që Malisheva do tjetë pjesë e elitës e futbolit kosovar këtë sezon? Ne kemi diskutu disa ere, nëse shojmë pa marë parasysh angazhimin e profës që
Sigurisht se ka bot vetën, do më thonë, eksperienca e ti edhe menaxhimi i duon i resurseve të klubit. Unë besoj se ka pas pashtu një kontingent me lojtar me eksperiencë, cilët ndoshta për arsujet ndryshme gjatë kampionatit kanë lëshu pik aty këtu, por me një mobilizim duhun kanë prit. Pak them të vërtetën, fitoria me dritën ka qenë pak befasuse, kam qenë ma shumë favor të një barazimit me thonë drejten, Tregona Real, po gjithsesi kam prit që ka me i prish pun dritës me një fjallë. Kjo për shkak se, pra po them, angazhimi ti, mobilizimi i trenerit dhe i lojtarëve, eksperienca që e kanë, sepse nëse shohim individualisht shumicën e lojtarëve, nuk flasim për lojtarë, dhe më thonë që e kanë renditjen aktuale që duhet ta kenë, që e meritojnë, por kjo është futbolli. Me rëndësirë që Malisheva do të luan edhe një vit në Super League, edhe qyteti i Malishevës, qyteza e Malishevës sigurisht se do të ketë futboll atraktiv edhe një jetë publike më të pasur edhe me futbollin që do ta ketë në stadion. Nëse kisha të pru, unë një koincidencë një statistikës me atë, na kemi udhëheqë 16 ndeshje. Me 16 ndeshje, Malisheva është në vendin e 5. Vetëm 16 ndeshje që kemi udhëheqë na. Do më dhe në vendin e 5, në tabelë. Në 10 ndeshje, jemi pashtu në vendin e 4, për një vend ma mirë. Kusë në 5 ndeshje dhe fundit, na e ndajmë vendin e 3 me një pik për para Balkanit dhe para dritës. Do më thonë, forma jonë ka shku vazhdimisht në rritje e sipër. Do më thonë, 5 ndeshje dhe fundit, jonë 5 ndeshje ma cilësore të cilët në mbaj naltë. Por, suksesi, thash, nuk është individuale, është sukses ekipor, në grup, nuk mund të jetë vetëm një trajner i sukseshëm. Do më thonë, prej kryetarit, kryesis, udhësis, shtabit teknik, futbolistet, ndoshta më së pari futbolistë. Ismet, skuadra e Ballkanit pra për herë të dytë radhazi po shpallet kampione Kosovës në futboll. A mendon që ka merituar skuadra nga Suhareka edhe kësaj radhe? Po, e ka merituar. Ndeshjet e fundit kanë qenë shiqo Ballkani ka dalë kampion me merit. Për këtë punë e ka pas më të kollajshme më përballë me presionin se disa skuadra që janë dalë pa merit kampion ndonjëherë. Do të thonë këto duhet më thon publikisht, kjo ka qenë decizive, se ti kur del kampion me merit, e din rrugën si përballesh me presionin. E din, do të thonë se ti e ke kalu atë rrugë. Kështu që Ballkani është përballë me presionin që në ndeshjen me dritën atje që e ka fitu ndeshjen me rivalin direkt, pastaj nuk kam pas ndeshje as pak të kollajshme me Ferizajin, me gjithë se nuk pajtona se si ka lujt Ferizaj kundër Ballkanit, nuk menoj që e kanë analizu mirë. Ballkanin kanë mujt me rezistu shumë ma shumë dhe kanë mujt Ferizaj me lë bon ndeshje matë mirë. Mirë, po do të me thonë që me gjitha do problemet që i patë Ballkani, tash kanë qenë dy gjana, edhe liga është forcu, është bo liga e zakonisht e fort, është problem, me i bo 3-4 fitore resht. Ballkani ka qenë skuadër që ka arë për një suksesit evropian të jarëzakon shumë edhe skuadrat jënë motivu jarëzakonisht shumë kundër Ballkanit. Por, ka pakun e titullit Ballkanit, e ka Gjilani, vesht i ka Malisheva, ata vesht e kupës, apo kupton, e meriton Malisheva, ndërsa ka pakun e kupës, e meritos Gjilani, ja kanë kryja të punën. Nuk mina me thonë që Ballkani ka dalë kampion si Manchester City që i ka demolu ekipet marë edhe e mori titullin me 15 fitore resht, apo kupton, i ka pas problemet e veta, por në këtë garën nalt, skuadra rivali është tregu ma e dopt. Po menoj që punën matë madhen, e ka kry Gjilani që është një derbi, që nuk edhe është mirë, do me thonë që të na mendoj që për erë të parë në futbol të Kosovës, gara deri në fund ka qenë fantastike, kjo është kampionati ma i regullt që ka pas futbol i Kosovës, do të me pranu, edhe në këtë garë, kampion ka dalë skuadra që ka qenë më cilësore se rivali saj. Jo sikur kampionatet e kalune që kemi pas autostrada
autostrada Prishtin-Shkup, kjo autostrada Prishtin-Tiran, ose... Apo kupton? Për herë të parë, kemi pas garë, kemi pas... Nuk është ditë, ka pas rivalitet, ka pas gola në minutat fundit, edhe për këtë arsye, mui me thonë që me plot merit Ballkani o dol kampion, por tash, bëhet një analiz tjetër. Operacioni pat sukses, pacienti vdiq. Je thonë një... Sa e ka pas buxhetin Ballkani? Nëse e shikoj me buxhet, është dosh me dol kampion 20 pikë për para kejtë. Çfarë transferime ka bo Ballkani? Ne e kemi pas që 3 vjetë lumë një mëdheshe a njejtë të Ballkanit. Kanë defilu lejtare, lejtare. Du të mi hapë syta ta kone transferojnë ata zëtnit. Aty. Sepse tash, duhet lejtare respektu më ardhë në Ballkan, për forcim që këjtë na e nxojmë. Jo më ardhë lejtare në ne me lejtare që si në të rritë ka 2 vjetë. Më ardhë me gjithë aty një oazë, në Soarek, mi marë ato legët edhe kur që kërkujna. Do me thonë pse? Nëse dëmë Ballkani me pas vazhdimësi, 2-3 lejtarët Ballkanit egziston mundësia mu transferu. I pari është Albion Ramani, Korenica, aty mund me qenë Thaçi, ose Delova, dikusht tjetër. Qfar zavendësimet i bjen? Si staff, si menajment i klubit. A dënë me pru që asi lejtarë që kanë ardhë ma herët aty, që si kanë ka një orë lojë, Nëse ti e hek një lejtar, du është për afërsisht me pru lejtar të kvalitetit njëjtë që me zavendësu ato. Më s'pëthoj matë mirë, ndështë, është e pa mundën. Mirë po, sigur të kishë pas politikën e transferimeve Ballkani, pak matë mirë, kishë dalë kampion shumë ma erët. Ndërsa rivali saj, sigur të kishë qenë ma konsistente, Dhe shtabi teknik, ta shpëdel që në iu ka pas rezultate matë mira, arsim tha që ka pas matë mira, do me thonë këta kanë shku prej gabimit në gabim. Do me thonë ja vlen, me prit një trener me duru, mos mungut, sepse ti e ki rival një super skuadrë. Nështë edhe nuk është marrë t'i Ballkani me ta marrë titullin. Pse nuk është, qka t'i? Ka super ekip, ka lidhë Conference League, ke qenë gardë deri në fund. Edhe duhet me ditë në futbol, gjaja kryesore është me ditë ku mi përmirësu gabimet. Jo me ngu fjallë të kafeve, edhe qa thujnë atje në kafe me ardhë me marrë vendime në klub aty, e pas taj... Ky fenomen do të më largu prej futbolit Kosovës. Pronarët e klubeve do të me ditë kujna i besojnë, do të me marë vendime kër e kanë kryet e ftaft, jo me marë vendime kër janë tension, gjdo vendim kër mirët, kër jetë impresion, nuk është vendimi mirë. Do të me marë vendimet kër jetë qetë, të kanalizu, edhe nëse i përmirëson gabimet aty ku duhet, ti shkëm për para si klub, ti imun rivalt e to. Nëse ti fillan ato indizion lafet e kafeve, indizion ata, në indizion edhe neve analistave, na mujna me thonë këtu me, nuk do me thonë që e kemi me drejt na. Se na këtu e kemi pa pare me full. Ti atje investon, ti investon milion, ti dush me pas kujdes, qëfar me vendime merë, na e kemi këtu më regull jemi, Tortën e kemi atë... Po, dhe kujti besan. Normal. Normal. Edhe qëfar politike bënë. Edhe qëfar politike bënë si klub. Në më thonë. Edhe ajo ka shumë rëndësi. Po, këtë pjesën e politikës në emisionet arshë. Politikës basike se lidhës me këtë senet. A dënë, a ke vendus, a ke strategjës e politikë për titull, a dënë me zhvillu, e ke për 2-3 vjetë. Sigurisht për atë e po të fjallin ma shumë. Klubi dhe me Si funksionën klubit, do të me funksionu e ka Ministrinë e punëve t'jashtme. Ajnë i nërejsh punët me... Apo kuptën? Ka të financave. E ka
ministrin e sportit, e ka ministrin e punëve të mrenshme, atë spionin, apo kupton? Pra dhe spionin do të me pas të besushëm, se po e pa të spionin... Që e pinë cigarën tinë, zash? Që e pinë cigarën tinë, zash, jetë të informatat nga punëve, ti mozë ma kesh, ti e hongra, apo kupton? Po. Edhe klubet do të më zhvillun këtë aspekt, por... Ka qenë kampionat interesant. Balkani ka dolë kampion me plot merit. Probleme ka me përsërit suksesin e vitit kalum, sepse ju ka arra shtrafat. Nuk është ajo skuadër, se ka atë lojen që e ka pas. Pan. Ju ka arra pak shtrafat, adin do të kështë gjafort mi shtrëngu shtrafat që dojnë me përsërit suksesin që e ka pas me konferenë. Unë jom skeptik që e boj përsërisin suksesin e vitit kalum. Pra, mendojnë se duhet jetë e vështirë? Shumë e vështirë. Duke u bazu në futbolin, në lojen, në transferimet që i kam bo, në lojen e tregume në fush, gjitha këto, tjetër Balkan kemi pas vitin e kalum, tjetër kemi si vjet. Mirë, Arta. Mundër lidhë me Ismetin. Duhet me përmend që, vërtet, Ismeti përmend që Balkani është shumë gjatë këj ekip, i ndërtum, do më thënë nuk defilojnë, do më thënë meritat në dha kanë edhe trajnerët në ekipe. Jënë sekvencët, detajet e cilët vendosin. Është, nëse ju në ekipë keni një trajner të anëzojmë portierve, është e pregadit, në Malishev, Tahir Borino është prej trajnerve më të mirë, pregadit një portieri cili në asjedhë spako 6-7 pika. Kjo e në detajet voglet të cilit kanë vendosë, edhe të Balkani detajet timta për zgjedhja e futbolistëve, lëtarve të cilit janë me karakterë, të cilit luftojnë për kampionë. Kretë këto kanë ba që Balkanit dominojnë, ndoshtë në këto dy vite, si do tjetë ma të tjetë, do të shofim kur të shkojnë në Drahmani, kur shkojnë në Korenica, se rasisht nuk e përmendë Ismeti këto. Dhe pre këtyne detajve, pre këtyne sekvenceve, do të mvarët edhe e curia e suksesive të arshme. Prandaj... Një largim për i Balkanit, Ermal Krasniqin, dhe qëfar shprastin e kalon në skuadrë. Nëse largon një lejtarë 2 ose 3, sa jënë taftë menajmenti për mi zavendësu ata? O po që nuk kanë gjithë zavendësim për Ermal Krasniqin, asë për sa për mi. Sepse futbolin është vazhdimësi për gjithë do vjetë luët, nuk për fundan. Ka ikë Ermal Krasniqin, kalon shprastin të hatashme. Asë për afert nuk ka mujtë asë një lejtarë me zavendësu. Ka ardhë të lëndimi Nazmi Gripshit, ka arë të lëndimi i Frashrit, Delova nuk ka lujtë edhe ka arë Balkani në krizë. Kjo është shumë interesant. Qa do të bujnë në afatin kalimtarë, kënë do të cjelin, kënë do të shesin, kënë do të marin. Edhe në këtë aspekt, është momenti që skuadra Balkani të kalin në nivel tjetër. Ta shes një lejtarë pezojmë 400-500 mijë euro, se kanë oferta, ta marin një lejtarë matë mirë saj me 200 mijë euro. Kjo është tash, do me thonë, klubet e Kosovës, tash Balkanit i ka rahise, në këtë fazë, në këtë momentum, mujnë me kalu në nivel tjetër. Duke shqit lejtar, duke përfitu, edhe duke marrë lejtar matë mirë sa ata që i kanë shqit. Jo, me shqit lejtar, edhe mos me prukër kanë heqë. Kjo për çka po fletë Ismeti, me thonë, është... Nësa rrinë këte me realizu Balkani, atër do të ketë një garancien paracitjes Evropë për 4-5 vitet e arshme. Pësë është modelit cilin e praktikon, po e zumë Dinamo Zagreb, apo skuadrat e majtë ishë Jugoslavis, po i marim trajonit, cilat kanë arritur jënë bo qirdhet skautimit, mirë të marjes talentve, zavendësimit duon. Helpë se tregu të në shumë i madha, shumë atraktiv se tregu jonë, po, dërisa ka rrit me kriju me ndërtu një ekip, sigur këtë që ka lojtarë me shumë potencial, do me thonë, për paracitje në Evropë, atëherë, sigurisht se zavendësimit duhet jetë adekuat dhe ju të mbetet në këto nivele. Dëpse një zavendësim jo adekuat, sigurisht se stagnon ekipin. Dhe largimet pritet jenë shumë atë majë që përmeni Ismeti këtë verë se sa dejtarë që ka poste. Balkan. Po, Artan, një gare interesante për titull të kampionit dërin e fund, por tashme kemi një kampion të ri, pëndani pak të kampionit, pasaj të sukseset të Dugagjinit. Jo, jurojnë fitorin Balkanit, edhe fitu si gjithmonë vendos historin. Po, ne që jemi të kësaj fushë, duhet të dim të alezojmë historin. Sepse, për mendimin tim, nuk e dia bajtohen edhe profesorat këtu, më duke sigurisht një kampionat i humbur nga drita se saj fituar nga... edhe mos arrojmë një shka tjetër. Gjithë e dim, episodi është fundamental në ecurin e një ekipi. Një episod pozitiv
të bën kampion. Një episod negativ të bën, nuk të bën kampion. Merit, naturalisht, ka stafi drejtues, Daja, Albani, preparatori atletik, gjithë Ballkanit nga presidenti. Por, me si ishte kampionati, si ishte vendosur, drita është 2 pikë para, 3 lojë nga përfundimi i kampionatit, për mendimin tim ka humbur drita. Nuk dua të hy kush e ka si ka gabuar, që ka gabuar, kush gaboi në ato momente. Episodi ju kthye kundër, kush duhet të kthyen të kundër, por ka edhe gjëra tjera që duhet t'i analizojmë pak më ndryshe. Pavarësisht se Ballkani është kampion dhe ja urojmë titullin. Çka mendoni që penalizoi dritën në këto paraqitjet e fundit që ka pasur? Drita. Dritën, çka ka penalizuar? Bashkohem deri diku me profesorin që thotë që ndrimi i trajnerave ka bërë efektin e vet. Po. Tre trajnera brenda një sezoni shumë. Drita ka këto futbolista nga më duket këtu e 4 vjet. Që ka të njëjtin lojtar, los e njëjta 11-çe. Edhe janë disa gjëra në futboll që nganjëherë nuk mund ta themi, por s'ka nevojë një ekip për trajnerin në momente të caktuara se disa lojtar duhet ta marrin përgjithsin. Siç ka qenë dhe goli në fund fare, trajneri po, vendosin e tjerë e tjerë, po duhet marrin në përgjithsi lojtar të caktuar. Lojtarët më ekspertë të dritës duhet marrin përgjegjësinë. Nuk jam pro trajnerit grek, nuk po them këtë. Ati suksese, po në disa momente të caktuara gjatë lojës, nuk është trajneri ai që bën gjithçka, janë lojtarët. Mendoj që lojtarët e Ballkanit e dritës, më fal, duhet të kishin marrë më tepër responsabilitet në momente të caktuara të lojës. Se edhe përso kam parë disa sekuenca lojën e fundit që ka bërë kundër Malisheves, që e përgëzoj profesorin për fitore, të dalësh 10 herë para portës, edhe mos bësh gol, edhe pasaj ti thuash trajneri grek nuk bën, nuk e di, për mendimin tim nuk është e drejt. Nuk jam pro trajnerit grek, po them dhe një herë tjetër. Po, po që disa lojra duhen bërë gol, duhet mbyllur, edhe vjen kundërshtari të bën një gol, edhe mbaron gjithë historia e futbolit, del tjetri kampion, më duket që është dhe me bërë mia culpa. Lojtarët e dritës duhet marrin përgjegjësinë, mendoj unë. Padyshim opinionit. Toki, ku gaboi drita sipas teje, pasi folëm me Ballkanin? Po, u tha shumë çka, edhe shumë të cenë po pajtona me Luzin. Kampionati është maraton. Dhe dush me llogaritshin finish të maratonës, dush me pas energjinë mjaftueshme për me luftu me dal për titull kampion. Drita ka dal 2 herë më herët dhe është dashur me ditë me llogarit. Po mendoj që mas të e përmje ka penalizu ndrimi tre trajnerve dhe edhe pse më poshtë i Ballkani, prap drita e patë ndorën e vetë. Me më poshtë Gilianin, me më poshtë Malishevën, nëse e donë titullin. Asë njënën asë tjetër nuk im poshtë dhe me durët e veta ja fali titullin Ballkanit, e cila në finish ke shumë ma konkrete dhe diti me lu për rezultatin që i duhi për më shpall kampion. Dhe më thonë, Ballkani është shpall me merit kampion. Jënë këto dy skuadra që ka 4-5 vite që ndërtohen, sepse kanë qenë dy ekipet më stabile në kampionatin tonë, edhe ka ona financiare, edhe ka ona transferimeve të futbolistve. Merita e Ballkanit është që nga kohë e Ismetit. Mas Ismetit kohën edhe Bekimi, a ku shukon? Shkëmbi Bekimi. Pastaj, do me thonë, ka 4 vite që ndërtohet skuadra për me luftu për titullin. Edhe të drita, ka 5 vite që ndërtohet skuadra dhe të dyjat kanë transferu futbolist më të mirë që kanë qenë aktual në futbolin kosovar. Po mendoj që merit e madhe pse Ballkani është shpall kampion, duke mos ja mohu gjitha meritat prej shtabit teknik, apo edhe prezidentit klubit e drejt e futbolist, meritat mëdha ka dështimi i dritës që Ballkani është pall kampion. Edhe një herë, mos më kesh kuptu, pa jam mohu meritat padyshim pa e përgjithshme gjithve, po më shumë të futbollistëve të Ballkanit. Mirë, shohim një reagim të presidentit, njëri nga presidentët në fakt të dritës, Valon Merselit, më njëherë pasi skuadra e tij humbi nga skuadra e Malisheves, pra ditën e shtunë, ka postuar 3 fshesa. Ismet, për kanë e ka posë fjallën a thu këtu? 3 fshesa, me njerë pas humbjes dhe Malisheva. Unë e kuptaj, o konë nërvaz, mas
Na, kemi thonë këtu në studio që nuk e kanë të kollajshme, as balkoni me Ferizojn, as... Po presidentat menojnë që domas dëshmërisht drita do të me mujtë Malisheven, apo kuptana, dhe ta shumë bëhet katastrofe madhe kur Malisheva fiton, apo kuptana, se ashtu ata e konceptojnë. Ndërsa nga ona sportive... Po Ferizojn e kam por dritën, edhe skuadra tjera që në të ropri ligës, dhe me thonë, oret, e kanë poshtë. Drita asë njerë si vjetë nuk u konë konstante. Që me thonë, po bindë me loj, me saj përket titullet. Edhe pse, ja ka dhonë mundësin balkoni gjatë pranverës, ka posë shumë oscilime, gabime, ka lëshu shumë pikë balkoni, drita se shfrytëzoj edhe me merit balkoni është kampion. Gabimet e ekipeve për titullë si vjetë kanë qenë, se jë mësu mi fitu 7-8 loj e reshtë kur kanë dollë kampion. Nuk jë mësu me garë ka sport sportive. Edhe mas gjdo barazimi, ose humbje të ekipeve kandidat për titull, është kriju një mini krizat në klub. Apo kupton, një atmosferë e ronë. Nuk kanë ditë mi te i kalu këto momente. Si vjetë ka qenë kampionati shumë i vështirë. Nuk duhet këto tri fshesa medalë. Unë mendoj që duhet me ullë ma qetë. Drita ka ekip shumë cilësorë. Unë mendoj që... Ti ki fshesa... Ti ki fshesa, prof, që i ka vendus ki fshesa. Unë mendoj që... Ka shumë cilësi dritonë të drita që duhet... Ka shumë cilësi e vërtit. Po, profa pak për halutën në aspektin kolegial. Unë mendoj se përgjithsia duhet me fillu pej Valionit. Në më thonë, përgjithsia nuk mundet me ju shmang tjere, sepse... Presidentja, po pranarja, po kush do të qoftë aksionari kryesor, është ai cili pranën atë që tha ma herët Ismeti, do me thonë kujti besan. Edhe kush pranën të udhëhesh klubin ose ideve tila. Tash, nuk mund të shfajsohet, s'ka s'kush përgjithsi, ka përgjithsi, ose kanë përgjithsi në fakt tjertë dhe nuk kanë përgjithsi jonë. Përgjithsi është hierarkike dhe fillon prej naltit të poshtë. Jam i sigur se gjitha ty kanë pas dëshirë të shpallën kampionë edhe kanë humbur edhe se kanë prit në ashtë këto rezultate, por normalisht që përgjithsia duhet fillun në aspektin hierarkik. Nuk fajtona që me fshesë tash duhet zhjenë, sepse drita ka lojtarë të mirë, ka prodhu ndeshe shumë kualitative, ka qenë sfiduse dhe në paraqitje në Evropë, është konstante në kreun e kampionatit në vitet e fundit, tash gjithë do vitë nëse shpallët kampion, ose nuk shpallët kampion, nuk do me thonë se është dështim. Gjithë do vitë që nuk shpallët. Dolja në Evropë, me gjitha të është një sukses. Ka tre vitë se nuk shpallët kampion. Drita, nëse pajtosh, merit shumë e madhe e këti ekipi, kësaj përbërje që ka vërtet një kombinim shumë i mirë, edhe i rinis, edhe i moshës, edhe i përvojes, edhe i... ekip i shpejtësis, edhe i forësës, edhe i peshës, edhe i gjatësis, gjitha jënë, unë ka shumë merita Valoni. Valon që vërtet në mënyrë shumë profesionale ka grumbullu strukturën lojtarve për titull. Ajo që ka dalë prej konsekët... Ka tre vite që nuk dalë në kampion, prof. është deshja që është humë me lirin për kup, dhe ajo i ka qërgullu. Kanë qenë pak nashtë me unë. Ke fjallin për Mërserin, apo Valonin, apo Zimberin? Jo, unë po mendoj, meritat më ka Zimberin, që është bo një strukturë. Ne ishëm duke folë për këtë Valonin tjetër. Jo, me dritoni. Valonin dhe Flamurit, dy kryesor, dhe më thonë për ndërtimin e... Për presidentet, për drejtorin. Për ndërtimin e kësaj drite që është. Unë mendoj që strukturë është e mirë, po ka në momente kur në klub humbet në një ndeshje, dhe qërgullohen ato balanset dhe më dhe e merë pjesën të porzën që është fështirë me u rikëthy, por që dritën këtë kampionat ka qenë vërtet pjesën më të madhe në kryet të tabeles. Dhe një moment ka qenë vendimtar. Në situata tila, dhe ishta me plecu dhe këte, përgjithsia nuk merët në biparimin që të regohet fshisa. Përgjithsia është karshi qytetit dhe karshi tifozve, sepse klubet ekzistojnë për tifozët. Përgjithsia është personale që në aspektin e partë të shfajsohet karshi tifozve që i kanë shumë zjartë intelektual drita për situatën që kanë tohë. Dhe pastaj të merën vendimet, atë që tha edhe Ismeti, në thonë, kokën e ftoft, edhe të shojmë tutje që e plecej profa. Po jo të tëllë shtash menjere aty... Menjere mas lejës fshisa. Që qa të kujtë me ndonë që janë meritat për këtë titull të kampionit, pasi ju shpesher këne thonë që Ilir Daja ka ardhur, dhe më thonë, në momentin e dur të kësë skuadra e Smarekës. Unë flasë prej optikës gazetarit.
për shkak të shtritjes galopuante që ka bërë Drita, Ballkani dhe Prishtina, Prishtina për shkak që e ka atë forcën e identitetit, Drita dhe Ballkani për shkak të projektimit europian që i kanë thonë, këto tre skuadra konsiderohen lajmëtarë ose paralajmëruese çfarë superlige ose çfarë sezoni kemi më pas. Për mundrejt, ky ka qenë një kampionat shumë i çuditshëm. E kemi Ballkanin edhe Dritën, që në studio televizive i kemi diskutu edhe analizu më shumë për gabimet e tyre, për humbjet dhe barazimet, se sa për fitore bince. Pra, në këtë kampionat, ka që të çuditshëm, më shumë do të mbahet mend Dugazhini, Gjilani, Malisheva, Ferizoi, se sa që do të mbahet mend Ballkani dhe Drita. Drita dhe Ballkani kanë fillu me u bua si skuadra që më shumë soheshin me humbje se sa me fitore. Unë e kuptoj që prej humbjes tim son më shumë se sa prej fitores, se kur ke fitore flenë gjumë kolaj. Mirë po, edhe Drita dhe Ballkani mujnë me fitu kampionatin, po kur je fitu zveç me statistika, nuk më bashkë mend për asgjë. Ti në rrugtimin drejt titullit duhesh me lon emocione dhe momentet veçanta, sepse me që ato mbash mend. Të vetmin emocion Ballkanit që ka lën, është fitoria dytë radhazi e titullit, që është historike për qytetin edhe për kryesin. Për trajnerin kjo është e zakonshme, sepse ai valigjën e ka pas të mbushu i plot me tituj edhe para se marrë në Ballkan. Gjilani, Dugazhini dhe Malisheva, e kam pas të qartë një gjë që asë njëra nga Drita, Ballkani dhe Prishtina nuk e kishte. Dhe ajo është që e vetëmja mënyrë për me mposht kundërshtarin në ditën e tyre më të mirë, ti duesh me qenë më i mirë se ata në ditën tënde më të keqe. Ballkani, këtë sezon e kam pa të vujtë shumë fush për tre gjëra që du mi shpjegu. E para, ka pas superlodhje, ka bërë ndeshje shumë e shumë se sa të gjitha skuadrat në Super League. 16 ndeshje më shumë se sa Drita. Po, dhe për me shmang, lodhjes t'je bën një Mercato që në Mercato ka dështu. Rast konkret, futbolisti Trashi. 16 ndeshje është një gjysëm stinori, më falë, që i qabish ndeshje ta me plëcu. Po, qashtu është, qashtu më dhej. Po, po, kur ki, kur e din, e bën një farloj matematike, kur e din që ki me u lodhë qatë shumë e bën një Mercato. Dhe Mercato ka dështu Ballkani. Trashi ka arë si emri madhë, si futbolist me statistika elitare prej Shqipërisë, dhe kur ka arë këtu, nuk është sinkronizu akoma. Trashin e dikushëm Shqipërisë e ka mpo vetëm tek një ndeshje, Ballkani dhe Lapi. Aty ka qenë fantastik. Tek ndeshje tjera ka qenë i padukshëm. Pra, Mercato e dështume, shkoj kjo. Problemi tjetër thelpsor të Ballkani ka qenë shitja e futbolistit më të mirë që kishte jo veç Ballkani, po e gjithë Superliga, Ermal Krasniqi. Kur i largohet veç kampionatit një Ermal Krasniqi, një lojtar si ai, ndryshon krejt dinamika e Superligës. E kur i largohet një skuadrë si Ballkanit, një lojtari kalibrit Termalit, automatikisht ndikon tek ndarja e kualiteteve në shtëpi, apo e ndarja e pushtetit në fush. Pra, kur i ke lojtarët e mirë, zakonisht ka një prishje të mekanizmave fillestar për një skuadër. Kur shitet njëri prej lojtarëve, siç është Ermal Krasniqi, për tifoz është vendim shumë i dhemshëm, sepse ndikon rezultat. Por për arkat e klubit janë vendimet shëndetshme. Ermali, kur u ble nga Klush, nuk u ble si një bast afatgjat, që i duhet ko deri sa ta dëshmoj veten, por u ble si një futbolist që ka dëshmu që është në gjendje t'jap gola solo. Dhe fundit, po kryesorja për Ballkanin, pse menoj që me kaq vujtje ka fitu titullin, ka qenë jo qetësia financiare. Një skuadër e cila dëshiron që tjetë rezidente e vazhdushme e Evropës dhe të ketë targa ndrejtës të evropiane, alatin kryesor duhet ta ketë qetësinë financiare. Ballkani nuk ka pas krizë financiare. Ballkani ka pas keq menaxhim të financave. Çfarë krize financiare ki kur prej Evropës i merr 4.5 milion euro? Me ato para,
lëret që ke pas mundësi me i pagu futbolistët, jo me të parin, po me të 27-in të muajit, po me ato para çdo skuadër e siguron ligën edhe për vitin tjetër. Kur ka fillu keq menaxhimi i financave, Ballkani gjatë rrugës për tek titulli, ka fillu të pësoj një humbje të identitetit. Dhe humbja identitetit dhe kriza animash shkakton mungesa parave, sidomos këtë sistemin kapitalist ku nuk paguhesh, s'ki performancë. Kur s'ki performancë, bjen cilësia, kur bjen cilësia, bjen edhe nivelli i ligës. Ballkani, nëse kish ditë me i menaxhu financat, sot ju garantoj kishte me mbyll kampionatin me 10 pikë diferencë. Mirë po, në anën tjetër ka kapitalizu shumë edhe prej gabimeve të dritës që u dakordum gjithë në studio. Kush ka përgjegjësi për dështimin e dritës, Qesha? Për dështimin e dritës? Po, garën për titull, natyrisht. Po, drita, pas ka pagu trajner për me ja humb titullin, jo për me ja fitu. Drita s'ka pas nevoj për trajner që ja fiton vendin e dytë, sepse drita vendin e dytë e fitoj këdhe pa trajner. Në futbol nuk shkot me entuziasm, ma dje në asë një fush. Po, entuziasmi pa kontrolum menoj që është munges fantazis. Ne gjithë e kemi folë për këtë trajnerin qërë, sepse kemi thonë që është pa eksperiencë. Tash më tregoni, cili është ai ndims trajner që e refuzon ofertën për më bo në një skuadër si drita. Po flasë cili është ai ndims trajner që e refuzon dritën. Shifni klubin ose parkingun e dritës, si parkingu i Real Madridi. Do me thonë është mega luks. Me i pyt rezervistat e dritës, që nuk e kanë asë një minut loj. Me i pyt, apo dëni, me shku në Balkan, në qëtë Balkanin Europian, e me lujtë konstant, apo po dëni me najtë rezervista, po me qëto kushtet mira në dritë, ta kretës gjedhin dritën, se që aty ti ndihesh të aman futbolist. Tash, para trajnerit në drejtës vjen i pozitë, që quhet pozita e drejtorit sportiv. Këtu nuk ka dështu ky trajneri, sepse çka preson prej një ndims trajneri i cili nuk e nje se si ndërtohet ndërtimi dhe mbarimi një kampionati. Këtu ka dështu struktura e atyre që vendosin për trajnerin, përgjegjësia kryesore është e zyrës së drejtorit sportiv, i cili për një vit dritës ja ka ndru 3 trajnera, për 4 vite dritës ja ka fitu veç një titull, dhe nëse avnojnë barazimin, po del që këta më shumë i kanë humb tituj dritës të sa që i kanë fitu. Pyetja thelpsore është, kush është ai që i sakton objektivat e klubit? Krejt e dim që ekipet ka nevoj për mbështetje, ka nevoj për këshilla pozitive, ka nevoj për lavdata, komplimente, edhe gjitha këto i apin ekspertat në për studio, profesionistët edhe në gazetartë, mirë po, nuk duhet mi nga tru gjana, sepse pas taj, po i bje që po bëjmë tifoz lëk. Mirë po, pra ndaj ne, nëse po kërkojmë rezultate nga këto skuadra që janë pretendente për titull, është sepse për momentin drita nuk po duket asë që ka lojtarë të mbën e asë që ka ekip të madhë. Ky vit me këtë administrim që është bërë skuadrës e ka ndru komplet bursën e imazhit që me vite drita e ka kriju si kampion i pa konkurent. Unë për vete, kur i kum pa futbolista të të skuadrën që e ka bo drita, kum thonë dush me pa zemër të fort për me përbalu. Si suksesi, ashtu dhe dështimi, ndohet në 4 pjesë. 30% e ki drejtori sportiv, 30% e ki trajnerin, 30% lojtarët dhe veç 10% tifozët. Tre ndeshjet e fundit në drejtës janë dështim i 30% shave që i përmenda. Dështim e 5 yje, edhe veç kush nuk i ka pa lojtë e dritës, me ndonë ndryshe. Për fund, drita duhet me reflektu edhe me u vetë vlerësu, sepse është skuadër që ka kalu në një tjetër dimenzion. Urgjentisht duhet të divorcohet nga ideja për me punësun ndims trajnera, sepse një ndims trajner për 4 vite veç një titulli a fitoj, ky ndims trajneri i fundit prej vendit të pare që ojnë vendin e dytë,
dhe Drita nuk është skuadër që duhet mi bot famshëm trajnerat, sepse nuk është Casa Italia, ku shkojnë trajnerat edhe mësohen aty, por skuadër pretendente gjithmonë në garë për titull, që nuk i duhen trajnera me i punësu me repertuar zero, por Dritës i duhet një trajner me përjetime europiane. Që e ka valigjen që shë thamë gjithmonë me plët titoj, kaq. Profa ka thonë trajner pa ceviqeq për Akis Vavalisë. Repertuar zero. Mëse ngusë një trajner në Dritës edhe ashtu periut keq, e lene një rerat, mëse... Po mendoj se ka drejtismetit. Unë për atë tash fakturën kryesore... Në Kosovë kemi një fenomen. E ka drejtori sportiv. Në Kosovë është një fenomen. Këtu të na për dy ditë, një trener që nuk e njihni, se një opinioni që streni me to se neve na njihni, nuk ju dokëm juve interesant, apo kuptan, po për dikon që se njihni, aj për 3-4 muj bëhet profet në Kosovë. Qa që kom pas, dhe me thonë, mitizime për trenerat hujnë në Kosovë, ne edhime dhe qysh janë dalë kampion, edhime dhe qysh, edhe tek, edhe sa kam pas budget, edhe kush javë ka pregadit terenin, apo kupton? Bon mitizime edhe me ordin e trenerit gre, fillun mitizimet për ta, super profesionista, nena, knena, fillun mi ashtru rrugën, apo kupton? Po ta është dështë edhe se kam probleme edhe me, apo kupton me e. Në këtë aspekt të mitizimit, do me thonë, du mu kap edhe të treneri Balkanit Ilir Doja që e keni pas bo Guardiol në për studio. Apo kuptan? Ilir Doja në Guardiol. Guardiol, bre, ka përbi futbolin e ka shpik futbolin Ilir Doja dhe mbaron futbolin me Ilir Doja. Apo kuptan? Puna e trenerit në sukses të një klubit është në venin e katërt. Venin e pare kanë kryesia, sidomos në vendet e Balkanit, edhe sa punën ajo kryesi, që ajo klub me dalë kampion, sa punën ditën e natën, apo kupton? Çfarë skuadre ka, sa është klubi organizum, pas taj vjen treneri. Edhe gjithmonë kini mu zhgënjy me këto mitizime, edhe gjithmonë trenerat e Kosovës kanë një dalë matë mirë se ata që kanë me ardhë. Non stop kini me konë zhgënjyme dhe të mashtrumë. Po ju që se njëni futbolin, për juve në atraktiv se vjen ajë tjetëri, vjen këj tjetëri, a këj mëzvet, këj ashtu, apo kuptan? Edhe opinioni nuk e din që një trener i mirë, është ajë trener sa ka informacione. Nuk mujën e me konë trener i mirë në Kore, asë në Kore të Veriut se nuk e një lejtarë. As di cilin me rujt, as cilin ma i shpejt, edhe munaj, kur shkojnë në Kore të Veriut, umë sakatojnë të mujtë. Këtu e një profën, treneri Grekas nuk o konë e janë Malishev, ka lidhë me Malishevën. A i sokon kur fizikisht Malishev? A e ka posë këndërshtar Malishevën? A kuptëti? A i nuk konë... A i nuk o konë as turist Malishev, as nuk o konë as 10 minuta në Malishev, ka lidhë dhe ka hupë me Malishevën. Pse s'ka posë informata? Apo kuptën? Edhe, gjdo trener, mesatarë, i Kosovës, jo trenerat e mirë. Gjdo trener mesatar i Kosovës me pas shku trener në dritë, i shkon variant me e mirë se këta që e kanë marë. Edhe atë tjetërin që dojnë me marë tash ka Qipro, se shëzbresin, ka Qipro tana i ka Malta, apo kuptën? Se këta nuk e din. Një trener i mirë është, sa ka informacione, sa ka informata për ligën, sa e njef kundërshtarin. Një treneri mirë është sa din me bo mërkata. Nuk mund me konë treneri mirë kur dështon të edhe të lejtarët mërkata. Qfar treneri mirë? Aja Palaqa? Ose Hajnë? E vjell klubin? I donë parët me menagjera? Apo kuptan? Treneri mirë është të dhe merë dhe të lejtarë, mund është me dalashit njën mërkata, ose dë. Së mund është të dhe të lejtarë pi dalashit dhejtit. Po ga bënd të dhe të lejtarëti. Të atër ose s'ki djeni baziket futbolit, ose nuk i ndershëm, se kam fillu këto dhe pidojnë parët me menagjera. Pra ka që i ndojnë parët me menagjerat e futbolit? Pa tash, kena pasë edhe në oferta, për nështë asë kena paranuze, na apet du të me dojnë nesër me taku atjetërin. Biznes interesant ismet. Shumë është biznes interesant, dhe na kam fillu me ordë parët, kujdes prezidentat e klubëve, mështë i mashtrojnë.
mos t'ju mashtrojnë, mos t'ju rrajnë, mos t'ju grabisin. Apo kupton, se do t'me thonë këto. Kjo është një problem shumë serios futbol të Kosovës që kërkur se përmen. Me orë një lejtar kur fare mi a bor rogën ku me ditë sa dhe edhe pas taj po dhëtë me pagu, s'pe pagun, o, bloku Mercato, o, blokuat Mercato, që është bukit ati? Na jem tash profesionista, dhëtë me pas përgjithsi ai që e sjell lejtarin, dhëtë me pas argument ai që e sjell lejtarin, dhëtë me pas në kontrat klauzola që ai lejtar, nëse nuk të regon performansë, ose nuk vazhdon, mëse në nëshkruj, përqindjet lojve, golat, etjere, etjere. Sepse futbolli jon tash është materializu, tash fillojnë këto foret. E këta prezidentat e tona i hajnë këto si keksat se janë të padishëm. Në profesionet e tyne në zot, futbollin se njofi. Futbolli bot tjetër, a? Tjetër bot o futbolli për ta është. Televizor high definition. Edhe është let, edhe i ngojnë lafet në për kafe. Apo kupton? Edhe i ngojnë kështu, ju folin mirë, gratën digjojnë me vesh, burrat, këshyrin me vebra. Grat, për shembull, ju fol mirë 5 minuta këto pa lehon me herë se grajën se u bota. Pas kujdes. Po dritan. Jo, këtë që tha, këtë që këtë që tha Ismeti, veç deshta me plesu që kjo fazë e ekspanzionit tonë, dhe më thonë e mas pranimit edhe hyrja e vlerave, bugjetëve më të mëdha në për klube, tranzicioni, është vërtet që alo për ndëgjoj se klubet pa asnjë informacion, vetëm me një sekuencë televizive arrin me angazhu një lejtar. Dhe kjo të regon dëpsi shumë të madhe. Kjo të regon vërtetat mungesën e eksperiencës, vërtet do më thonë ajo pjesa që përgjecit, diçka nuk është në regull, nuk mund të menagjohet vajtja ardhja e lejtarve, Mercato me një sekuencë, asnjë lojt pljot, asnjë tash, ja tash ka qasjen informacion për lejtarja zdiku. Edhe lojtarë tojnë figurojnë gjithë në Y-Scout e lema në platformat e ndryshme ku ka, s'pa ku aspekti. Formali informacionit është i pljot. Cila është parasiti, ju tashtë kemi raste sigur ardhja e lojtarëve, jo ardhja e prej Kuvajtit, 7 mujë s'ka lujt, apo s'ka dione. Më thonë, këtojnë situatat cilat jënë për nivelin profesional jënë vërdit, që është harakit që për paraset i smeti. Nuk mund është me pretendu nivel profesional, edhe vetëm hajtë tashtë marim na një Afrikan se duhet ta kemi si koloret ose diçka tjetër ose qka dione, dhe të mos ketë lojtar me kvalitet. Na gjithë e dim, parimi, angazhimit një lojtarit huj, vetë kemi përjetu me fëmijët e tonë që i kemi në diaspor. Duhet me qenë trier ma i mirë që me mujtë me nëzën vend. Aktualisht që ka po shojmë me ardhjet lojtarve, pa doshtë me nënqmu asë njenin personalisht, është se, vetëm kemi sjell një grumbull tëne, po shohë dhe kategoritë më tullë, tëse ju vetëm nivellin e Superligës, po edhe më poshtë, që kur të shenë me një formës e tjetër, janë duke në zonë venin e atyne, cilë të realisht duhet zhvillohen për të arritë në nivellin e Superligës, apo pretendu diçka shumë analt. E pas kishë përdo këtë sot ndeshën Ferniklit Liria. Joj. Ferronikli Onea. Po, po. Ferronikli Onea në stadiumin e Liris. Po, Ferronikli 74. Dhe me thonë, ta urojmë edhe përgëzojmë, se e pash në lojtarë të Onea, që qasi futbolista Kosovë kisa dush. Po pajtona me juve, që po sielëm lojtarë, që nuk ja vlenë, po kush pja o sielë, edhe kush pja pagunë, ma ne po dalë prapë të qeve i smetit, u bloku Mercato. Po normal, se ta shro FIFA. Do është me pagu. Përgjegjësia e klubeve është e plot, pe i momenti kur nënshkruhet kontrata. Që tha Ismeti që është e bën kontratën, që është e definon është çështje tjetër. Po përgjegjësia kontraktuale më në të harrojnë që mundën me u shmon klubet ose. Me uru Ferroniklin për inkuadrim në Superligë. Pretën fond se ne avone dhe afrim jemi kontreneran Ferronikën. Po s'talove për në fond dhe patu dhe një pjesë për ligën e parë. A, në fund e kemi a? Okej, për fund, okej, e dhe për fund, okej, ane, okej. Ata në diskutu shumë për e përmen. Okej, ama në librikën e së mbyllet emisioni për e përmen. U diskutu shumë për transferimet e Balkanit, transferimet të dështuar, u qytën këtu në studio. Pajtosh me këta? Deri diku po. Po dojë të rikëtheja pak asaj të punës dritës, ne duhet kuptojmë të shka. Drita për ne është model. është model se si bëhet futbol. Pa vërshet se dështoj këtë vit. Presidenca është në nivelin më të mirë të mundshëm.
ja plotson të gjitha kushtet lojtarve, tifozës, të gjithë, të çdo gjë drita është, presidentet e dritës janë perfekt. E kuptoi presidentin, është momenti i gabuar me fshesën, po pajtohet me fshesën deri diku, ha. Është momenti i gabuar, po me fshesën pajtohet. Edhe... Ka koha për fshesa? Po lojtar, dëgjoj, se po flasim shumë gjëra, po s'po jemi ke futbolli aktiv. Futbolli aktiv është kjo është presidenti, trajneri i futbollit, futbollistat. Në fund fare, futbollistat lozin. Presidenti më dhën kushtet për të bërë servitje, unë i servis ato lozin. Po në momentet caktuara, nëse lojtarët që unë servis nuk më dëgjojnë ose nuk zbatojnë detyrat, normal që do kesh këto rezultate, po që të themi që presidenti i dritës ose drita, drita është model për futbollin kosovar. I ka të gjitha, nuk di se çfarë ka drita. Drita rrin në hotel me 5 yje. Presidenti i dritës i çon lojtarët bëjnë rigjenerim në hotel me 5 yje. Në hotelin më të mirë Gjilanit janë lojtarët e dritës. Çfarë dua të them me këtë? Vetëm se duhet ta inkuroj presidentin Murseli që të vazhdojë akoma me këtë model dhe ta mbaj qytetin e Gjilanit aty ku është. Se nuk është çdo gjë e zezë në futbollin ton. Ka të gjëra pozitive. Edhe nuk mendoj që na vin vetëm lojtar të themi të zinj, që nuk japin asgjë. Duhet të them diçka. Ka marr Otto John. E kemi marr në qershor. E kam punuar me Otto John në Prishtinë 2 vjet. Ai pati një diçka me jetën e vet personale. Sot ne shikojmë Otto Johnin më të mirë të mundshëm. Pse? Se ju desh aty koha e adaptimit. U desh aty koha që të mësohej aty me ekipin tonë etj etj. Ndoshta duhet të japim edhe pak kohë këtyre lojtarëve që na vinë nga jashtë që të adaptohen. Subovallo është lojtari më i mirë, sulmuesi më i mirë lig. Është adaptuar në mentalitetin e Malishevës. Santi që kemi ne, që profesori e ka pasur në Prishtinë, është adaptuar me futbollin e Kosovës. Kanë rezultat. Edhe ne duhet të jemi pak pacient në të presim këto lojtarë. Të presim edhe pak se nuk mund të vëmë gishtin më një herë, ky bën, ky bën, ky s'bën. Për mendimin tim, unë kështu e mendoj. Nuk e di profesori a pasohet as pejtë. Po nuk është gjë e zezë. Futbolli i Kosovës është përdorjen e rastit lojtarëve të ri. Liga jon. Edhe na lojtari i ujit që vjen me lutje na duhet ta bëj diferencë. Jo, shumë dakord. Na nuk na po të jemi Paris Saint-Germain edhe Manchester City që na edhe presim, nuk e kemi problem. Na jemi tash, na jemi klubet e tona janë të mvarun prej daljes në Evropë, janë të mvarun prej suksesit daljes kampion, janë të mvarun prej qëndrimit në Super League. Se s'vjen sponsorit. Apo kuptan? Profesor, edhe tash ata që kanë komoditetin me prit edhe presim, po unë nuk e di, unë nuk e di kush ka komoditetin me prit. Po duha të njëshka. Te na, do me thonë, te na qalojmë të integrimi i lojtarëve të ri në ekipet e para. Na ma pak ju japim rast lojtarëve të ri, na flasim me afrimin e treneri Unis Tenishav, i një ngishta lojtarë që luajnë në Superligën e Kosovës, që ky mi marë të Unis Tenishat. Ke plotësisht të drejtë, edhe jam me ty. 2 vjetë për para kam qenë këto studia, më rikëthyrë mbas 2 vjetës, profesori ka qenë, kemi qenë ullur këshu, profesori ka qenë atje dhe kemi diskutuar nivelin e futbolit ton për elementin e ri. Edhe problemi që ne dorëm atë është politik. Nuk është problemi i trajnerit, është problem politik. Që federata duhet ndërhy. Nuk zgjidhet nga unë, as nga ju. Zgjidhet nga federata. Kjo është problem politik që i përket sektorit si do ta menaxhoj politikën në futbollin e Kosovës. Se ti e di shumë mirë se ka bo kompeticionin e garave Unis Tenishat, që shumë makollaj trenerat e skuadrave të para do ta shohin cilin lojtar e kanë aty në formë dhe integrojnë më kollaj. Jam shumë dakord. Apo kupton? Edhe tash e ka bë, por klubet si klube nuk ka të bëjë kjo me politikën e klubet si klube shumë atraktive, son po them, besojnë me vesh. Shumë atraktive kur një menaxher i shpjegon për një lojtar X që luan, ka luajtë të është kështu është ashtu, se kur i thot për një talent të Kosovës që shif se ky mundet më bë filani, e munësh si klub me inkasu mjetë, Shifa Mir Ramoni, halo, do me thonë, Vedat Muriqi, halo merë liria mjetë prej Vedat Muriqit, halo merë vushtria mjetë prej Milot Rashicës, Balkoni prej Ermal Krasniqit do t'inkasoj deri në fund karierës, do t'inkasoj mjetë. Tash bëhet fjallë për shembul, Ermali dikun po flitet 5 milion euro mushit në Itali.
Nëse Ballkani i ka 20% kartonit, i thoi 1 milion euro. Është gjysma e buxhetit Ballkani, se tash 2 milion e kanë ata. Apo kupton? Edhe klubet duhet me qenë shumë atë sakt, kom pe marin, pse pe marin, edhe kom pe integrojnë. Nuk është në klub veç me dalë me qitë fshisa ose thithse elektrike. Ma shumë ka të bëj me zhvillimin e akademive, zhvillimin e infrastrukturës, se ti ata talent po pa pas infrastrukturë. Po prandaj themi, është politike. Nuk mund një zhvillu, apo kupton, sektori i scoutingut, asë një klub të na nuk ka sektor scoutingut. Na trenerat, qatë na shesyni jon, edhe unë në Prishtin kom pas shumë të mirë, sepse me kushtrimi sopa edhe Fatën Zeynullahi ka njofë shumë mirë gjenerata të reja, i kemi marrë disa talent që kemi bo themele aty, do me thonë, super talent kemi afru në Prishtin, sepse ata e ka njofë direkt aty, por klubet tjera, unë nuk shofë që bojnë një interesim ose që të mirët një talent dikun edhe të ipët direkt shansa në skuadrën e parë. Mirë, atëre në vazhdim e ndjekim edhe raportin e ndeshëve tira, pra që zhvilluan në Super League, e ku Gjilani ka arritur pra të asiguroj edhe pjesëmarrjen në Evropë. E ndjekim bashkë. Pas Ballkanit dhe Dritës, Gjilani është skuadra e tretë kosovare që e ka siguruar pjesëmarrjen në garat evropiane për edicionin 2023-2024. Të shtunën në Podujev, Gjilani barazoi 2-2 me Lapin. Ky barazim garanton vendin e tretë për Gjilanasit. Lapi kaloi parin në përsi, harkimin e Riveras në gole shëndrejt rrimëror Selimin në minutën e 25. Gjilani u rikthye në pjesën e dytë duke shënuar 2 gola me Mevlen Zekan në minutat 65 dhe 80. Por 2 minuta para fundit Alef Firmino shënoi nga penaltia për të barazuar rezultatin e 2-2, e që ishte finali këtij takimi. Lapi ka 43 pikë në vendin e 7. Gjilani është edhe në finalet e Kupës së Kosovës ku me 5 qershor do të përballet me Prishtinën. Dukagjini ka bërë një hap të sigur të drejt pozitës e 4 të cila në fund të kampionatit mund të dërgoj në garat evropiane. Të shtunë në Klin, Dukagjini në poshti 3 pëshën 89-3-1. Me këtë humbje 89 që rezikon seriosisht largimin nga Superliga. Marslej Santos dhe Oto Gjon në pjesën e parë dhe Altin Mërlaku në të dytën shënuan golet për Klinasit. Ndërkash golin e vetëm për Mitrovica si të realizoj Erdin Dushi në minutën e 54. Dukagjini ka 50 pik në vendin e 4, 89 që është i para fundit me 37 pik. Pas 5 ndeshjeve resht pa fitore, Prishtina më në fund të shtunën arkëtoj pikët e plota në Fadil Vokri ndaj Drenicës. Bardekaltri triumfuan me rezultat të thellë 4-1. Golet për vendasit i realizuan Leutrim Kryeziu, Hasan Hyseni, Endrit Krasniqi dhe Albin Prapashtica. Golin e vetëm për Drenicën e shënoi mesfushori Besfor Dervishaj. Me këtë triumf, Prishtina arri në kuotën e 28 pikëve dhe renditet në pozitën e 5, ku ka 2 pikë më pak se Dukagjini që është në vendin e 4. Skuadra e udhëhequr nga trajneri Debatik Suri në gjirën e fundit është mysafire e 3-89, ndaj të cilës do të kërkoj 3 pikë dhe duhet të shpresoj në një gabim të Dukagjinit kundër Ferizajt, për të pasur gjasa për pjesëmarrjen e garat evropiane sezonin e ardhshëm, pasi dihet që Prishtina nuk është licencuar, por ka paralajmëruar ankesë dhe beson se do ta marrë licencën. Artan, po këthejemi me ju, atëre keni pas një sezon fantastik me skuadrën e Dukagjinit. Drejt Evropës. Te nuk e di akoma se kampionati akoma s'ka mbaruar, po besoj dhe shpresoj shumë që kemi një paraqitje shumë të mirë me Ferizajn. E kemi pas gjithmonë si filozofi gjatë gjithë kampionatit që ne edhe dallku e thot vazhdimisht që ne i marrim lojët një nga një. Pasaj se ku do përfundojmë, e din klasifikimi. Po ajo që duat them që ka më tepër rëndësi se duhet lidhen pak edhe me rolin e trajnerit. Tash ishte doli edhe rasti i Dukagjinit. Un kam jam trajner bashkë me Dallgu dhe Magor Ramadani nga 3 vjet në Dukagjin të Klinës. Edhe nuk është rastësi që rezultatet janë atje ku janë. Un kam 50 pikë. Sot që po ne po flasim, shpresoj që të kem 53. Edhe nuk është rastësi, nuk ti fal njëri 50 pikë. Është punë. Ne vim nga liga e dytë, ne kena shku në ligë dytë, kena qenë duke rënë nga kategoria. E kemi marrë ekipin me shumë punë,
me mbështetjen e presidentit Veseli, me mbështetjen e disa djemve fantastik që janë në Klin, që na mbështesin shumë, dhe i falenderoj sidomos burimin, se kemi edhe shumë të dashur, na kanë dhënë mundësinë, edhe na japin mundësinë që ne të punojmë në vazhdimsi. Trajneri duket kur ka vazhdimsi. Trajneri nuk duket një loj, dy loj, tre loj, katër loj. Nëse më japin vazhdimsinë, unë do të kem rezultat. Nëse s'kam rezultat, do të ikën në shtëpi. Është shumë e thjeshtë. Trajneri varet nga rezultati. Rezultatet që kemi nuk është rastësishme, është vazhdimsi. Kam 3 vjet që punoj në Dugagjin. Vjet kam qenë duke rënë nga barazhi. Me barazh lojën e fundit jam shpëtuar kundër Malishevës. Nuk 0-0 nuk e kemi bërë atje. Këtë vit kemi pasur në fillim fare në 10 lojtë e para, unë kam pas 2 pikë, profesorin duke se ka pas 12 pikë. Në fazën e dytë, kur ka ikur profesorin nga Prishtina, kam qenë brapa profesorit 5 pikë. Kujtohet që ka qenë, Prishtina ka qenë 5 pikë para me. Unë sot jam 2 pikë para Prishtinës. Çfarë duhet të them? Vazhdimësia. Krejt me merit? Besoj se po, 50 pikë. Besoj se po, okay. Vishpët pik... veti, adin, ajo në krejt me merit. Mua 50 pikë nuk i fa edhe ai goli për aeroplanit që na i keni dhona atje në Dugagjin. Ajo po. Ha? Ajo po. Minus 3 pikë, bëjnë 27, nuk ka problem. Minus 3 pikë, ha? Po 27 pikë, nuk mi falë, i kam bërë vetë, i kam bërë me punë. Krasimin profesor mos e bo me Prishtinën, mund është me bo me gjithë skuadër. Jo, me Prishtinën. Me Prishtinën mos e bon. Jo, nuk po e bëj. Nuk po e bëj fare. Mos e bon me Prishtinën. Nuk po e bëj, po zemë që kam 50 pikë. Bravo për ecurin, bravo për organizimin, për ndeshjet forta, për ato, po mos e bëj krasimin me Prishtinën, sepse... Nuk po e bëj. Nuk po e bëj fare, po flas në kuptimin çfarë ka ndodhur. Edhe e kam tek vazhdimësia. Po flet çfarë ka ndodhur, po flet me pik, agora sportive ka qenë këtë diçka tjetër. Prishtina është klubi më i dëmtuar nga arbitrat këtë edicion. Mos e merr shembull Prishtinën. Profesor. Nuk po duam të kontestoj pikët e juve. Shumë respekt. Nuk e kuptove. Mos e merr merre Gjilanin, Malishevën, kondush merre për shembull Prishtinën, mos e merr me Prishtinën. Mos e merr, unë e di edhe ndeshja që na keni mujtë në Prishtinë çfarë referimi ka qenë. Klut na profesor, merr shembull dikon tjetër, domethënë mos e merr Prishtinën. Mos e merr fare me Prishtinën, Viles do ta falenderoj Prishtinën se ka vënë me Prishtinën, ajo do si Santin, si Otto Gjon që angoshenusit e mi në duhet ta falenderoj për këtë punë. Në rregull ti, ata bravo ju qof, gollat i kanë dhënë krejt në rregull ashtu. Nuk keq kuptove se Prishtinën mos e merr shembull, merr shembull në ekip tjetër pa problem. Nuk e kam fare me Prishtinën. Kur jam unë edhe kur si jam në studio, merre shembull Prishtinë, nuk ka problem. Po unë këtu në studio. Nuk e kisha direkt me ty, profesor. S'ka problemi tonë. Nuk ka problemi tonë. Prishtina u dëmtu këtë sezon, po vazhdon dëmtohet. Po vazhdon të ketë probleme. Unë mendoj që futbolli i Kosovës do të më kujdes. Ti as zgjat dorën pak Prishtinës, ti ndihmoj Prishtinës. Profesor, unë mendoj se pavarësisht që nuk jam në Prishtinë, nuk bëj si disa trenerë të tjerë që si dalin pi Prishtinës e keshin e shon Prishtinën. Unë mendoj që Remzia nuk është Prishtina Ali. Presidencën e Prishtinës dhe njëherë. A kthehet Remzia, a kthehet Ramoni, a kthehet Hasani? Prishtina ka ekzistuar edhe pa Remzin. Prishtina do të ekzistojë edhe pa Remzin, edhe pa tjetrin, edhe pa këtë tjetrin. Prishtina është 100 vjet klub. Jo, jo, nuk diskutohet. Apo kupton edhe kështu që ajo nuk diskutohet si vjet. Si vjet 101 bëhet? Po, edhe profesor, më keq kuptova se s'kisha asgjë me Prishtinën, ëh. Profe e kape Prishtinën, tash unë këtu, unë po të besoj që të keq kuptova, po unë s'kam çare pa fol. Jo, jo, më vjen mirë që më thua, po nëse jam keq kuptuar, kam punuar me atë klub 3 vjet, edhe e di shumë mirë. Edhe kur përmenda emrin e president Remzi Ejupit, kam punuar me atë njerëz dhe kemi qenë 3 herë duke fituar kampionatin. Edhe iki aty për mendimin tim nga presidenca e Prishtinës, Prishtina po vuan sot gjithë këto gjëra. Për mendimin tim, ndoshta unë kam gabim. Po e mendoj kështu. Zi çfarë them tjetër? Kur e kemi Remzin këtu, më jena me diskutu, masi nuk është Remzi, këtu nuk është korrekte me bo replika ose është i respektuar, ka vonë kontribut klub. Ramon Aredini pa ashtu. Presidenti që ka fituar më shumë turne, më shumë kupa, edhe kampionate. Tash janë të gjithë aksionerët e Prishtinës meritor se Remziu si ka dhënë lekët veç vet aty. Në Prishtinë. Të gjithë aksionerët e Prishtinës me radhë edhe i njeh janë meritor. Po. Apo kupton që kanë fituar tituj, që kanë bërë vazhdimsi ashtu. Ka Prishtina probleme, duhet mos zgjidh. Pa Prishtinë të fortë nuk ka futboll të Kosovës të fortë. Sa dush muin ato fshatrat me dalë në Evropë me lujt, pa dalë Prishtina nuk është njësaj, muin gjitha fshatrat ato pe i therrave me dalë në Evropë e këthejen prapë, nuk ka problem, po Prishtina
është lokomotiva e Ligës Kosovës. Po jam shumë të akord. Edhe na të gjithë duhet me kuptu. Të gjithë duhet me kuptu që me një Prishtinë të fort, me 4-5 skuadra të forta, kemi Ligë të fort. Tash janë kush është fajtor, kush është fajtor, na emision tjetër edhe mujna me diskutu, sepse nuk është faj veç të tjertë, është faj edhe aty pak mrena, por është tem tjetër. Po ama më keq kuptove, nuk dosha as të shigjetoja, as të gjithë, nëse ashtu të kërkojnë ndjesë. Pas ta ka bu profesor, pra edhe ne të kërkojnë ndjesë. Publikisht. Qeqa duka gjeni këti sezoni, e përmende në fillim Toki, po thotë se po kesh, po ndodhin një kesh kuptim Toki, andaj... Jo, kjo është mirë, sepse i bën mirë debatit, i bën mirë futbolit. Qeqa duka gjeni këti sezoni, përmende në fillim të emisionit të skuadrën e duka gjeni dhe Malisheve në veçon. Po, e thashtë, pra, kjo kampionat, më shumë do të tëtë ka qenë kampionati duka gjeni të dhe Malisheves, pas taj e pame dhe një organizim super të mirë prej skuadrës të Ferizaj, edhe se pytja së është për Ferizaj, vishë ta shfrydzoj rastin që për mendimin tim treneri Ferizaj, soj përket lojës taktikit që ka të regu si trener, më shduk me të vërtet prej ndoshta me të veçanëve taktikisht se qa kemi papër nga mënyra se si e ka përgatit Ferizajin, e ka bërë shumë vështirë në trafik, themun, se zakonisht e dim qëfar trafiku din me kryu Superliga. Duka gjini rol të madhë, pa tjetër e përmendëm, prej nga fillon do të suksesi një skuadre. Rol shumë të madhë ka besimi që është dënë trajnerit, i cili ka një kohë shumë gjatë që është aty, dollë ku vështë një të kejtë që e ka dhe që se ka ndryshu, është që Ala po menon që është futbolist, jo trajner dhe posilët si futbolist shpesh në vijat e barda, po gjithsesi është me të vërtet për të duar trukit puna ati, po dhe asistentit, ndim së trajnerit, si do mos analistën e videos që e keni, që shkemi në gazetarët informacion, me të vërtet e kanë shumë të zotin. Është një prej analistave matë mirë që ka Superliga dhe lunë shumë një rol të madhë në staf ku shëka një analist videos, të ndeshjeve, më falni. Unë, me jo thënë të drejten, mu më pëlqen kur ka kësiloj batica dhe zbatica prej vendit feste e poshtë, të tëtë ku nuk dihet akoma se si do t'je këtë verdikti final. Pa tjetër që e kemi pas, për që ato thash ka qenë shumë i çuditshëm shumë kampionati, sepse ka pas, nëse flasim për referim, nëse flasim për VAR, duhet vim në misionin e ardhshëm, po ka pas, gjitha skuadrat janë dëmtu, se cila kur ka ndasht i kanë favorizu, se cilin kur ka ndasht e kanë dëmtu. Për fund, unë e shos që Duga Gjini i ka vetëm 50 pik, por i ka nga vendi 2 pik i keni mduket më shumë, apo 3, se sa... 2 pik kam pasur kur kam baruar faza e parë. Kur kam baruar faza e parë, 9 lojet e parë, unë kam pasur 2 pik. Po, kështu që ka qenë befasia ma kanë shme e këti sezoni, po them Duka Gjini dhe Malisheva. Për momentin, të shofim tani e keni edhe një ndeshje. Me Ferizaj. Me Ferizaj që është vendimtare, edhe... Unë nuk kom qef e pam që futboli është pa definicione dhe zbën me bu parashikime, veç du të me dhonë mendime, kështu që si që shos që shka marë zemër Duka Gjini, e shos që ko gja kom e qenë stoik ndoshta dhe këndeshjen e radhës. Dy fjallë për Duka Gjinin, më së tase, është kundërshtar shumë i vështirë për të mundë, ka trenerat zëtë dhe dalkun edhe trenerin Luzin, apo kuptan? Pjesën tjetër së përdu me komentu se bomi bajat. Mu më blenë për shtypje një drejtor Korabi Desko aty që është një djallë fantastik. Apo kuptan? Edhe normalisht Fabiani Veseli që i ka meritat, që kurës që ka ndo klubit. Edhe, por do me thonë, unë e kom për zemër Korabin Desko në dhe është një qënë fantastik aty që ndimon, është drejtor sportiva, po presar? Po, e përshëndesim, sepse... Shumë përmendet në... Vërbaj Arbon Desku që ka fituar dhe një kampionat me Prishtinën. Me Prishtinën ka qenë Arboni, ka qenë presidenti Prishtinës. Shumë përmendet për shembull Dalku, nuk e kontestojmë, ne e dim. Maspari me Duka Gjini. Me Duka Gjini, po. Maspari... 95 më duke të kasi. Jo, 94. 94. 94. Ti e koni vogila të erdritonë në afrimi e në koni matë. Do me thonë se përmendet Dalku, përmendet profesori, krejtja në përstu, po Korabi do me thonë nuk përmendet. Korab Desku, edhe shfrytëzoj rastin me përshëndet edhe Korabin, edhe mikun tem
edhe të gjithëve këtu shpresoj Arban Deskun që ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm futboll kosovar. Ka financuar vetëm 10 të Dugazhinit në vitet më të vështira. Ka financuar Dugazhinin vitet më të vështira para luftës, pastaj edhe pas luftës klubin e Prishtinës. Po edhe sot na ndihmon. Edhe sot i ndihmon klubit Dugazhinit. Mirë, ndjekim një deklaratë e trajnerit Tahir Batatina, ta analizojmë pak edhe sezonin e Llapit si ka shkuar deri tani. Deklarata e trajnerit 2013 do të Llapi as s'ka menduar për Romën nga liga, kjo është po mendojnë skuadrat të cilat do të bënë mendu se vitin tashëm do të jenë ndoshta fuqishëm, edhe të luftojnë për atë që është objektivi i juntash Llapit, që edhe në të shpallë kampion sepse Llapi ka bënë atë vjetorin dhe duhet mendoj se rrezësh kampionatin tashëm që të cilën prurje cilësore është qëllimi jam pse ka qenë të kanë filluar të mendoj për prurje cilësore. Drejtan, po nisi me ty, kandidat për titull të kampionit, po thot Batatina. Po, sezoni dështum, ambicjet, por po pranon. Ambicjet Tahiri ka shumë në rregull, po më pëlqeje pjesa për forcime, po sigurisht s'po menon kur për shtabin teknik, me pas diçka ndryshime për aspektin e lojtarve. Sigurisht se ka një brumë të mirë të lojtarëve, po a do të mjaftojnë këto përforcimet pa ndru diçka në shtabin teknik, nuk e di që është vështirë të parashikohet diçka. Vitin tjetër për titull, po thotë Ismet, Batatina. Ta shtetë flasëm për gjonat mira, se pengusni, Batatinën, që është farë stadioni ka bu? Apo kupton? Fantastik. Tashti e kemi lënë javën tjetër dikon me shku, se zyrtarisht nuk ja ku mbo restorani për ajt, du të me shku mja bot në njërë, se tash kom kojën pa pun, me një shok temi. Ka bo ambient fantastik. Infrastruktur, do me thonë është angazhimi i tina, Mendimesa, Ministria, Federata Futbolit, projekte reflektorve e ka të gashëm. Tashti, unë qka e kom sugjeru, se unë i kom thonë edhe kur kemi nejtë. Nuk guxon e ka pas një skuadër me Valmir Velijun, me Kastriot Selmanin, një skuadër fantastike, edhe i thash, mos e ndro skuadrën, mos e ashtu, edhe tash u ndrua jo. Duhet edhe Tahiri me pas kujdes që sidomos boshtin, mos me lëviz boshtin e ekipit. Tash ka probleme, ma shumë ka pas këtë edicion probleme ka sulmi, ka bo disa transferimet mira, i ka disa lojtarë të ri shumë të mirë, që i ka integru shumë mirë, Tahiri integron lojtarët e ri shumë mirë, integron në skuadër. E kemi rastin me Valmir Velijun, Kastriot Selmanin, Mirlin Dakun, Maheret, Ali Demën, Krasniqin, apo kupton. Edhe, nëse në sulm, përmirësot, mënyrën e mirë, pe prek, skuadrën, në do tjetë kundërshtar shumë i vështirë. E ka një infrastruktur shumë mirë. Edhe tjetra, që ndodhë për shembol? Profa ka dalë kampion me Besionën. Llapi ka shumë tradit për futbol. Kur fillojnë gjanat me shku në regull në skuadrën e Llapit, o shumë problem me fitu atje, kriot atmosfere zjartë, kriot atmosfere edhe është një klub që pak edhe atmosfera, edhe tifozëria, edhe entuziasmi e shtyne katapulton për para, apo kupton? Në këto aspekte du të me pas, ka bo edhe gjanat mira, i ka disa gjona që unë spajtona me Tahirin, i ka disa gjona, na këtë jemi të gabushëm. Po unë flasë gjithmonë për aspektin sportiv ose mrena vijave. Ka bo shumë edhe të pak të nkurion unë në studio kom qef me korekci, me folë për Tahirin edhe pa... Me gjithate, në klub kanë defilu shumë emë në të njoftëm të cilët kanë sjellë profesionalizmin. Një Sebino Plaku ka lujt për Llapin që është, unë mendoj, njëni prej profesionistëve më të mëdhej që ka qenë në kampionatin tonë. Gerhard Progni, po ashtu një profesionist prej profesionistëve më të mëdhej që ka pas Kosova, si futbolist që krahti, skajti, afërti, kanë su që është profesionalizmi në futbol. Unë mendoj që këto klubet e sjellin futbolist që janë profesionist nivellit në altë, vërtet kontribojnë në zhvillimin e profesionalizmit në futbol. Por, ka ndonin kampionati cili nuk mund tjeti sukseshëm, apo mundet me dështu, dhe kjo është pies e përvojës që kryot në klub. Unë po them që e kure marë prasysh ekipin e Malishevës,
Qeqa do të pajtohet me mu se udhësia Malisheves nuk ka gabu që, që ka sjell trenerin Malishev. Po besoj që... Ta sjella torten për me ta konfirmu. Dhe po mendoj që kontinuiteti është që u përmend nga të gjithë është shumë i rëndësishëm që, që të krijohet një... Ishte patatina një... ngarë për titull sezonin e ri prof, ashtu si që deklaraj? Po është shumë herët me folë, sepse duhet me pa cilët jonë përforcimi, cilët jonë ekipi, cilët sepse është shumë... Normal shumë gjana, kështu që është herët me folë. Me siguri ambicjet mund të jenë, por si do të jetë shohim në sezonin e ardhshëm. Ajo që është me rëndësi, unë më tepër në këtë moment dëshiroj që nga, nga gabimet e të tjerëve mos të pësojnë klube të tjera, domethënë mos me pas shumë lëvizje duhet me qenë sakt në prurjen e lojtarëve dhe ajo që është me rëndësi mos me lëviz shumë. Malisheva nuk duhet me bë shumë ndryshime me siguri në ekip nëse dëshiron me mbajt cilësinë dhe kontinuitetin pun, dhe kjo është me rëndësi. Do më thënë, nuk duhet me hekë shumë lojtarë, mundet me u fresku me 2-3 apo 4 futbolist, po jo edhe, me ndru krejtësisht strukturën. Kjo është me rëndësi. Unë po besoj që, Malisheva ka me ditë me, përzirë lojtarë. Ka me ditë, a? Po me qekë besoj, po besoj, edhe... Ka me ditë trenerin me përzirë, apo... Me siguri edhe trenerin ka me ditë sepse janë dëshmuar që kanë përzgjedhur mirë sipas meja dhe sipas Qeqës. Profesori po e konfirmon që do qëndrosh në Malishev. Jo, unë nuk muj me konfirmu se për... Ja, ja, urime, urime. Hajde, këtë ta prejna në mbëtsirë. Hajde, këtë urime, urime. Shumë e presë, më maj konfirmu profa. Qeqa, se ki pas sezonin e lapit, deri me tani, trajneri deklaroj vitin tjetër për titull, Allin. Po, tashu nëse përsëritem ndrejtë, unë bëhem e tepër, unë ta kum tregu ku është pra problemi te lapi. Pra, më ndonë se është problemi. Ka rrëm drejtësa. Po haroj unë e që është të gjdoj api ndroj në panelistët, po haroj. Po. Ku është problemi tek skuadra? Po problemi tek skuadra kam thënë disa herë që është pikrisht tek trajneri. Tek trajneri? Po. Është tek trajneri, sepse është mendimi vetëm im, nuk do të thotë që duhet më pajtu të gjithë. Është jetike edhe përshtatemi demokraci që se cili me pas mendimin e vetë. Unë e shoh që vazhdimisht e përgëzoj edhe për mu është një arritje olimpike për të edhe prandaj mendoj që limitet e ti përfundojnë deri tek ulësja e drejtorit sportiv. Sepse ka arrit me sill emra shumë edhe i ka bu, ko gjado emra shumë të mdhej në skuadrën e lapit. Ka arrit me bu një... super ta quajmë stadium, që në bas Fadil Vokrit për mu është stadiumi më i mirë që ekziston në Kosovë, sepse ka arrit me shfrytëzu fondet edhe të komunës edhe të federatës edhe që i ka dhonë disa vetë. Mirë po, problemi themelor, kur ai adreson shumë faktorë, si, për shembull futbollistët apo ku ta dijon, asnjë nuk, e adreson veten e tij. Unë mendoj që problemi themelor është tek trajneri. Kaq. Këto kisi është sezonin e lapit. Po, se dipse po duhet pa tjetër prap konformimi i Qeqës për mendimin e saj, edhe njëri ka drejt me thonë qka donë, nasu në Qeqës mas në gjyç, as në rburra. Sa e ka drejt me folë qka donë. Sezona e lapit e dështume, do me thonë e ka thonë edhe kryetari i klubit për ndryshe vloj të ahirit, që është e dështume. Ajo që është shumë e rëndësi, këtë vetë për lapin nuk i ka lekt paret e Evropës, dhe ka me qenë fillimi, sidomos, shumë i fështirë i transfereve. Unë e po mendoj personalisht që treva e lapit, po dojeva me trevë të lapit, e ka ekipën, po e ka të shpërndame. Veç lojtarët e lapit mi pas, unë e mendoj që çdo vit lapi është kandidat për titull kampioni. Mirë po, inatet tona, kapricet tona lokale, do më thonë zdu me majtë këta, se paguj këta, gabimet, se për ndryshe, veç po dojeva me zonën, me trevën e lapit, e ka komplet një 20 shetë mirë që mundët vazhdimisht me konë konkurent për titull. Tjetër, po thëmë edhe një herë, që shumë e rëndësi, qka ka me transferu edhe ato paret e Evropës për fillim nuk i ka që ka pas 2 vitit e kalume për shembull, sepse çdo vit po shkon liga të shtrajtu. Edhe lojtarë të artë të napru menaxherat, lojtarë matë shtrajtë, se këtë vlenë që ka që jepja që ka që, dire që ka që, ma mirë. E po mirë, unë e thash. Se nuk të bashkëtrojnë ata, po, jep rosti këtë në trive, orientuash. Vitin e galum, do më thonë, vete kanë prish ekipën,
sepse kam pas ekipën shumë të mirë, me 2-3 përforcime, kur gjithë tjetër s'ka pas nevoj, që ata e ma që i përmeni Ismeti. Do më dhonë konën skuadra super e mirë, me 2-3 përforcime, Lapje ka pas skuadrën të gatshme. Mirë po shka për derdhë, shkun 3-4 futbolist kryesor, dhe Lapje asë njerë gjatë gjithë vitit nuk ka arritë me kap rezultate dhe me konë konstant. Po, mirë shojmë pollin të dashër shikuesit si kanë votuar shikuesit e misionit duelis për dhe se cili ka qenë futbolisti me mirë tek skuadra e Balkanit me qenë si jemi në fund të emisionit, nëse kemi gati në regjia. Në se ka pas shumë atë mirë. Po, në fakt, u përmendën këtë shumë emra, cili është futbolisti me mirë të Balkanit këtë sezon, këtë ditë lutem emrat përqindjen? Albion Rahmani, për shumë që 80% kam votuar për me mirë. Nazmi Kripshi me 4% dhe Lombard Delova me 16%. Ismeti votoi për të fundit me aq sa poshtë sipas burimeve, por nëse mund të më konfirmuo dhe Ismeti, a Ismet, me aq sa poshtë, regjia më tha Ismeti ka votuar për 3. Dëgjoj, unë drejtoni për të parin, me aq sa poshtë. Për ato, domethën pse kanë votuar për Delovën? Goli i Delovës i kanë zer kampion këta. Po. Ndaj drejtës. Po, golli Delovës, taktika e Profës, mos taktika e ati tjetërit, kolego Tina, për bol, edhe konsistenca rivaliteti Gjilani, do me dhe. Po, Lombard Delova i ka futë në garë, minutën e 84. Edhe është një lejtar, super lejtar. Te tretë janë, unë Gripshin e du ma shumë se këta. Gripshin është super talent, Gripshin e ku marë vetë si futbolist, Albioni është lejtar që ju ka dhonë rastin në Balkan ka shënu gola, ka luajtur mirë edhe në Europa League. Por me thonë drejtën këto ndeshjet e fundit, edhe disa ndeshje, do me thonë decizive që e kom po, Delova ka qenë, edhe onë po të regoj drejtën, kjo e meriton me luajtur edhe në komtarët Kosovës, te aja shpresoj që zhjeresit Jakob, aj art motion atje në ku është në Francë. Po edhe besoj që e ka përcjell ashta nuk o kon të zon Pershi, po e ka përcjell ndaj lojt Kosovës. Edhe se ky e meriton asnjë qendrëmbrojtës nuk ka më mirë se ky hiç. Ata që luajnë kombëtare, e ke Ramonin, ata të tjerë. Delova super lejtar. Mirë, shohim edhe rezultatet në ligën e parë Kedi, mos i mbetemi por çdo Fenerkeli ka që e ka siguruar edhe matematikisht edhe zyrtarisht inkuadrimin në Superligën e Kosovës në futboll. Ravec i Vllaznimi 2-0, Drenasi Stongu 1-2, Ilindja Liria 1-1, ANM Fermikeli 74, 0-0, Trepça dhe Foniksi 1-0. Pra shojmë Fermikeli është e para me 57 pik, pra tashmë zyrta ishtë do të bëjt gara në ligën, në fakt në Superligën e Kosovës në futbol, dërsa Liria do të luaj e në playoff në ndeshin daj Ulpianës. Vllaznimi do të bje nga liga e parë drejt ligës e dytë. Shojmë edhe rezultatet nga grupi B. Po nisim nga tabela si duket, jo nga rezultatet si duket. Vjosa Vllaznimi 0-0, Vllaznia në fakt Kika Flamurtari 1-3, Dykuriku Vushtria 1-2, Remi Sadiku Ulpiana 1-2, Arberia Fush Kosova 2-4. Nga tabela grupit B, Fush Kosova edhe zyrtarisht pra do të jetë në Superligën e Kosovës në futboll, ndërsa Ulpiana do të luajë me Lirinë ndeshjen e barazhit që do të jetë mjaft interesante. Dhe pyetjet për panelistët e emisionit Dueli Sportiv, po më intereson se cilat pyetje ka për zgjedhur redaksia e sportit ekipa e emisionit më të shikuar sportiv. Për Feroniklin se na po në fund, fond. Kur ta përfundojnë na ulmi festojnë. Shaka, do ta kemi në fund. Bujar Leta i parafrim Tovelanin, a ke luajtur ndonjëherë në Superligën e Kosovës me formacionin 3-5-2 dhe a ka Superliga lojtar për këtë formacion? Një pyetje interesante. Kom luajtur në raste të rralla. Po, ka. Superliga ka lojtar edhe për këtë formacion. Demokrat Bytyçi parafrim Tovelanin, a me shkarku Ilirdajen? S'kam thonë unë asnjëherë me shkarku. Domethënë ky kona i do më shitne. Do më thonë, unë në shkarkoj, asë në ngarkoj. Kom thonë, t'i shkon trajneri kosovar, që i shkarku, që shka ndodhe rastet. Po s'kom thonë asë njerë, sepse ka pas meritat të mëdha, për rezultatet e vitit, ka lungë, po dhe t'i viti. Panelistit tjetër, i lutëm sistemi VAR. Zotri Sokoli, Rinar Azemi Ajvazi për Bilbyt Sokolin, qka është driblimi? Definicioni, zotrimi i hapsirës me pos me dorë, me gjitha pjesët e trupit, nënkupton driblimin ose udhëheqjen e tokit.
pyetje interesante zotëri Sipoli. Po, se komenton gjykimin e varrit në Super League dhe a ka ndikuar tek ekipet për ta vendosur kampionatin Femi Sejdaj. Unë po mendoj që shumë ka ndikuar varri si në gabime, edhe ashtu në përmirësimin e gabimeve. Ka pas mundësi, kemi pas raste kur varri ka gabu, e varri s'duhet me gabu, po ka pas raste edhe kur ka ndërhyrë me të drejtë në këtë kampionat. Varri ka sjell shumë përmirësime në eliminimin e gabimeve, por a ka pas gabime, ka pas gabime edhe në varr. Ka pas gabime. E shohim pyetjet e tjera për Ismetin, a? Po. Vëzria e drejtës apo e Gjilanit, cila është më e zjarta, nëse mund të zgjedhësh apo dyja? Nuk mund të zgjedhësh dyja, cila është? Me emna konkret po dojnë, drita, intelektualet apo skifterët Gjilanit? Skifterët janë më të zjartë. Skifterët më të zjartë? Wow. Besnik, këçi ku për Ismet Munishin, a do të merë je pjesë në Big Brother? Në Big Brother Albania. A kështë marë pjesë Big Brother Ismet? Fenomeni Ismet Munishi, pas Luizit. Po i mas përvuja si këna pas futbol të Kosovës, kur gjë mas izbu, të Big Brother me marë pjesë. Jena shumë të pregaditën këto. Nuk e di. Nashta, një ku e kom shqyrtu shumë seriosisht. E ke shqyrtu seriosisht? Shumë seriosisht me marë pjesë. Big Brother, a ke pas oferta Ismet? Kom pas oferta. Ke pas oferta? Kom pas oferta. Ke Shqipëria po ke Kosova? Te Kosova, te Shqipëria nuk kom pas oferta. Po me të thonë drejten, nuk kisha dola Ismet, du me të qyku Ismet i si jëmë, sepse aty faktikisht dy fjallë, veç dy fjallë. Po. Aty e s'qetë në shqitje privatsin. Kur nuk je njëri njëjtë ma, masi mësosh me ato intriga, me atë lojët duke shqitë privatsin, kur delpi atyt, du me najtë kuj Ismeti, dikush me mkesh, dikush me mlivdu, apo kuptan, po du me najtë që kuj qëmë, se më pëlqen që kuj qëmë, apo kuptan, edhe privatsin nuk e shes. Preferën Kelin Toki? Para se me uru Feroni Kelin. Po. Elshu të rostin me përmen referimin, se në konë ndeshjet shumë decizive. Ajnuza e ka referu ndeshën perfekt, se me shpesh herë mas ndeshëv kina ditë mi ataku, edhe kini postu në studio lofe dhe mësafir që ka një skenor kush me ro, kush mësme ro pi lige. Rana e në konë, apëshe? Do me thonë, gjitha ndeshjet, referimi për shemull dje, qëfar ndeshje me ransi e në konë? Me pas dasht, kish mujt me konë skenori, që është u fëllëshim për skenor, qifti në uzë sa i dikuj tjetër. Dhe më thonë, edhe kur jënë të mirë, du të mi lafdu. Jo veç kur është në i gabim, që e bojnë, me apo pas qëllim. A me rastë të diskutabile, me mjë në toki. Që s'ka pos skenor, as për titun, as për eliminim nga liga. Referimi si domas që të zgjirët e fundit është shumë nivel. E tash, dhe më thonë, du me falenderu ndrejtësën që përne e prastin Ismet. Me uru Feroniklin, që dytë kemi punu aty dhe kemi lonë kom kujtime shumë të mira prej Drenasit edhe klubit Feroniklit, kur ka qenë më i organizumi futbolin e Kosovës. Drita e ka morë si monster Feroniklin qysh më organizu edhe qysh me funksionu edhe klubit tjera. Ismet? Une për zemërsisht i oraj inkuadrimi në Super League Feroniklit, Liris i dëshirej suksese dhe Ulpianës në garat e barajit që do të zhvillojnë. Sinqerisht, Feronikel nuk kom qare pa e përmen trenerin Granit Begolli që ka bo një pun fantastike, që ka pas shumë probleme, mas pari me mos regjistrimin e futbolistave, ka pregadit krej tjetër skuader, pastaj tjetër skuader, ka pas një kundërshtar shumë të forë cilirin, që ka lujtë futbol, ndoshta Liria ka pas futbolista shumë matë mirë, edhe ndoshta mirë po konsistenca e kryesis e granitit e lejtarve, ka bo që Feroniklit të inkuadrot në Super League pa barash, edhe përveç faktit që i kthehet Feroniklit në Super League, mu më gëzon faktit që po del një trener i ri që ka me na sfidu neve trenerat që ja rejon vetit që jena matë mirë, edhe kena mu përbal, do me thonë, me ta, kjo se këta trenerat pak matë vjetër,
jenë kom pak ma gjeloza, apo kuptan, edhe na do të merëzua teori, se tani po vinë Mikakis, Rakakis, apo merë vesh, edhe ma mirë me dalë djemët e tonë, mu bo trenerat zot, me marë klume, në nuk mujna e përjetu përjetësisht, dalin trenerat e ri, na dalin penziona, apo kuptan e kështu me radhë, por nuk kom qare, sepse me të vërtete ka tregu vetën granitin në Vllaznim, në Lirit Prizrenit, ku ka qenë edhe tashin kuadrimin në Super League me Feronikin, që s'ka pas pun as pak të letë. Një bravo e madhe për Granit. Për fund, e edhe një pytje për Cica. Po, ta të gjojmë Arthonin për fund, po. Big Spari, i them Feronikin mi që erdhe në Super League. Edhe të dytë të ndeshat të sharoja diçka për saj për këtë referimin se kam pas një rast. Edhe këta që shkojnë në barazh. Edhe Feronike që është bërë kampion, edhe Liria, edhe Liria, po, të gjithë, edhe të gjithë. Dëgjojmë Artonin. Po, doja të thoja diçka ke referimi se do isha të ulisa me profesor Tavorlanin për faktin e Gens Nuzës. Unë kam sjomën e profesor. Ne i themi profesora nga Shqipëria. Jo, mu thujum trajner, veç. Se ne gjithë që është trajner, unë profesor. Unë s'pranoj profesor. Profesor atje... Më fal. Në zyre. Më fal. Edhe po thoja që kam pas një episod me Gens Nuzën. Është arbitri më i mirë. Jo, se po tonë me ty. Jo, jo, duha të asërë diçka me atë. Duha të asërë diçka me atë. Pata një episod leshën me Balkanin, duha të të vetëm këte që aji është arbitri më i mirë që ka Kosova. Edhe veprimet e mija kanë qenë të ndëshkushme dhe ka bërë shumë mirë që më ka dhënë kartonin e kuqë. Ka që kisha vërë. Me merita? Me merit, po. Edhe ka veprua shumë drejtë. Po më shqisë se nuk kam mardhënje... Autokritik. Autokritik. Kedi, po thot sistemi VAR, këna dhe një pytje për qeshën, se këna arru me lëshu aty, nëse keni fotoenergjia, apo së po presim. Qesha... Apo i përcjell një sukseset e Don Zhegrovas, qesha. Një pytje për na vije nga shikuesit, për fund. Po i përcjell një sukseset e Don Zhegrovas. Pi përcjell, a? Edhe si domo se si vjetë shumë mirë në formë, edhe na duhet qeshtu me konë formë edhe për Kosovën. Se e shëf afrem, se pytet, thonë që që a shfryzëm për marketing e Don Zhegrovës. Pytet nga shikusit që që? Po, e shfryzëm për marketing edhe mu në vazhdimisht pytem, ekskluzivisht, sa ardhë vi për shambull, në jenë për emisionet të ndryshme, pytem për e Don Zhegrovën. Se po fleti, se po e shfryzëm për marketing. Unë, nëse kësha dosh me shfryzu, se pari ure i suksese, e donit, nëse kësha dosh me shfryzu dikon për marketing, e kësha shfryzu një futbolist, që nuk është rezervist, po që lunë konstant skuadër, edhe po du me sharu që dihet kushen ata gazetarë që vazhdimisht e shfrytëzojnë emrin e ti, e që i shojnë vazhdimisht që shkruajnë për të, për marketing, sepse diri tash e donin e kanë qunë Barcelon, diri tash e donin e kanë qunë Milano, diri tash e kanë qunë, po më duket ku tjetër ishte, në Arsenal, po akoma është duke lujtë në Lille. Kjo është përgjigje ime. Falimderit që panelit. Qeqa, falimderit që ishi pjesë e panelit. Gratësi. Artan Luzi, falimderit që urojmë sukses në ndeshën e fundit dhe shpesim që tjeni në gardë e vërpjane. Zotri Sokoli, urojmë edhe njerë në bjetesa me skuadrën e Malisheves. Shpesim që tjeni trener kësoj skuadrë edhe sezonin e ri. Ishte kënesi të debatojmë për suksese, sepse kështë e me qenë shumë shtirë. Po të realizohet ajo prognoza e qeqë, do të kisha shumë pështirë. Do të prefalimderu për tortën edhe ju juftoj të gjithve me tortën. Ska arsytime me ikë pro pasonde. Ja, ja, prof, sonde kemi festi duke. Po ajse ku mu me strategi për shpër me i motivu, se sahar ka ndalë fush, sahar ka ndalë fush, ka në thonë prej nalë qeqë, së të kena me fitu. Dritan Latifi, falimderit shumë. Ismet Munishi, falimderit shumë. Afrim Tovilani, falimderit. Mishë dashur të radio televizionit të Dua Gjini, erdhëm në fund të emisionit Duelit për të personë dhe natyrës e bashku, dhe t'jemi edhe të djelin tjetër me fillim nga ora 22. Mirë mbeci. Ice Power.
Nëse keni dhimbje të muskujve, nyjeve apo lendime sportive, Ice Power Gel i ftohtë është këtu për t'i larguar ato. Produkt finlandez që ndikon në qetësimin e shpejtë dhe efikas të dhimbjeve të muskujve. Ice Power ul temperaturën e lëkurës në mënyrë të kontrolluar, ndikon në nervat senzorik të dhimbjes dhe rrit qarkullimin e gjakut, duke nxitur rigjenerimin e muskujve. Efikasitet i dëshmuar për mbi 20 vjet. Krem unik për një terapi fizikale edhe më efektive. E gjeni në çdo parnatore. Ice Power. Gjitha momentet në një. Përtej bujës. Mosdurimit. Kundështive. Përplasjeve pa kuptim. Maskave, ngjyrave dhe lojës së dritave. Përtej shtrembrimit. Mashtrimit. Gjysëm të vërtetave e të pavërtetave. Shpifjeve. Manipulimit që do të na armiqsoj. Përtej të gjithave. Për një herë. Gjithherë. Gjeni rrëfimin e vërtet dhe bashkë me të lajmet e dukagjinit.